Gjykata e Strasburgut ka dhënë sot vendimin për vrasjen e Aleksnikës, i cili humbi jetën në protestën e 21 janari 2011. Në vendimin e gjykatës së Strasburgut thuhet se ka dy shkelje në këtë çështje: vrasja dhe më pas mosëzbardhja e vrasjes. Po ashtu në vendimin e argumentuar të Strasburgut thuhet se ka pasur shkelje të detyrimit procedural dhe të pjesës thelbësore të nenit dytë konventës, shkelje të dy aspekteve të së drejtës së jetës. Gjykata e të drejtave të njeriut sqaron se autoritetet kanë dështuar që të kryen një hetim efektiv dhe se gjatë protestës politike si pasaj, u përdor në mënyrë të pajustifikuar forca vdekjeprurse. Mes të tjera, gjykata nënvizon dhe faktin se teksa ka pasur mangësi specifike në hetimin e rastit në fjalë, bëhet thirrje që të identifikohen dhe ndëshkohen ata që janë përgjegjës për krimin. Përsa i përket ekzaminimit mjeku-ligjor të trupit të Aleksnikës, në vendimin e Strasburgut thuhet se qeveria nuk ju përgjigj pretendimit të ankesave se një ekzaminim i tillë ishte kryer në lidhje me viktimat e tjerë, por jo në lidhje me Aleksnikën. Po ashtu, Strasburgu thekson se ka pasur edhe defekte në ushtrimin e detyrës nga ana e policisë për mbarvajtjen dhe kontrollin e protestës. Gjykata thekson mes të tjerash se dëmshpërblimi është një nga masat që shteti duhet të ndërmarrë për familjen e viktimës. Prova treguan që garda që lloi drejt protestuesve, të shtënat ishin kapur në kamera dhe u transmetuan. Qeveria pranoi dhunën jo proporcionale të gardës, thuhet në vendimin e Strasburgut. Familjarët e Aleksnikës, i cili humbi jetën në një spital në Turqi pasi u plagos me armë zjarri gjatë protestës së 21 janarit, u drejtuan gjykatës së Strasburgut pasi akuzojnë policinë e shtetit dhe prokurorinë se po bëjnë shumë pak për hetimin e dosjes hetimore. Në ankesën e tyre dërguar gjykatës në Strasburg, familjarët e Nikës akuzojnë ish kryeministin Sali Berisha, si dhe ministrin e Brendshëm të kohës Lulzim Basha për pengim të hetimeve, zhdukje të provave dhe mos ekzekutim të vendimeve. Aleks Nika ishte një nga katër viktimat e protestës së dhunshme të 21 janarit. Kumbështetësit e Partisë Socialiste në atë kohë opozit u përplasën me policinë dhe gardën e Republikës përpara sedisë së kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Vendimi i gjykatës së Strasburgut ka risjell në vëmendje 21 janarin atë ngjarje tragjike të katër të vrarëve në bulevard, një ngjarje e cila në fakt shënjoi politikën shqiptare dhe që ka mbetur e pasbardhur deri në fund edhe sot e kësaj dite. Do të flasim në pjesën e parë për këtë, pas këtij vendimi që është dhënë në lidhje me çështjen që e kanë çuar në gjykatën e Strasburgut për drejtat e njerëzit familjarët e Aleksnikës dhe çfarë ndodh në Shqipëri tashmë që topi rikthehet mbrapsht, për të folur pastaj edhe për SPAK, pasi natyrisht ka pasur debate gjatë këtyre ditëve të fundit në lidhje me disa deklarime në disa takime që ka bërë kryeministri zoti Rama, i cili ka theksuar disa herë që SPAK në fakt është ose më sakt reforma e drejtësisë në Shqipëri është reform e Partisë Socialiste. Dhe do të flasim gjithashtu edhe për marveshjen, një tjetër çështje e debatuar, marveshja Meloni Rama në lidhje me emigrantët të cilët presupozohet në bazë të kësaj marveshjeje që do të vinë në Shqipëri. Për të folur për këto jam sonte në studio me Arlind Qorin, kryetar i Lëvizjes Bashk. Përshëndetje Arlind, mirë se erdhe sonte. Në 3D është me mua avokati Dajet Beqiri, përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Është me mua gjithashtu Julian Zyla, përshëndetje Julian, mirë se erdhe sonte në 3D. Është Arbër Ritaj, kolegu ynë nga Report TV, përshëndetje Arbër, mirë se erdhe. Ndërkohë që në lidhje Skype do të jemi me një tjetër koleg i cili natyrisht është gazetar dhe është nga ata personazhe që u bën të famshëm për shkak se u plagos në 21 janar dhe kjo plagosja asaj dite në fakt ka shënjuar pjesën e dytë të jetës tij, apo jo Mamutaj, nëse do e quajmë kështu. Përshëndetje. Përshëndetje Fatos. Cili ishte mendimi i parë që të erdhi kur more vesh këtë vendim të gjykatës së Strasburgut? Po, atëherë duhet patë parasysh që vendimet e gjykatës së Strasburgut nuk janë vendime urdhëruese për shtetet, për qeveritë, por janë thjesht këshilluese, ndihmëse. Atëherë, siç duket, drejtësia ka filluar, domethënë di që Strasburgu këtë vendim do merrte, po siç duket dhe drejtësia shqiptare duhet të fillojë të reflektojë, të paktën të riparojë disa dëme të së kaluarës. Mendoj që ka ardhur momenti për të ndryshuar gjërat, pra për të mos mbetur ashtu siç ishin. Të paktën, po më dëgjoni? Po dëgjojmë Fatos. Atëherë, të paktën mendoj me këtë vendim nuk ka më asnjë lloj arsyetimi, nuk ka më asnjë lloj preteksti nga drejtësia shqiptare për të mos e hetuar dhe për mos t'i dhënë një zgjidhje 21 janarit.
Pra, gjukata shqiptare thjesht për të kaluar ose themi sistemi i drejtësisë. Në fakt deri tani janë bërë disa procese në lidhje me 21 janarin. Janë bërë disa procese false për 21 janarin, asnjë proces nuk është i sakt, të gjithë janë bërë për të zhbërë 21 janarin dhe jo për të bërë 21 janarin. Po gjithsesi le të themi, drejtësia shqiptare të paktën këto 30 vite ka treguar që ka qenë gjithmonë e përtuar ose gjithmonë e ndikuar dhe e presuar nga politika. Pra dhe për në rast për më tepër kur kemi familjen Berisha të cilës i preket interesat apo vetë Sali Berisha të cilët i preket interesat, atëherë drejtësia shqiptare stopon ose i zhbën gjërat. Pra nuk vazhdon përpara, po vazhdon me hapa mbrapa. Por gjithsesi, drejtësia shqiptare e ka konsideruar gjithmonë gjykatën e Strasburgut si një shtojtë të vetën, pra si një hallk të vetën, që realisht nuk është e tillë. Por le të themi, tani që Strasburgu është shprehur dhe është shprehur qartë, më qartë se kaq nuk ka ku të vejë, atëherë nuk mungon asnjë lloj gjëje për të dërguar përgjegjësit e 21 janarit atje ku kanë vendin. Pra, në shkurt, të dërgojnë përpara drejtësisë dhe pse jo të arrestojnë Sali Berishën. Pra shkaktari e të gjithë kësaj katrahure. Okej, ti e vë gishtin tek Zoti Berisha me njerë në lidhje me 21 janarin, me gjitha të të ndjekim pak, Fatos, çfarë ka thënë Berisha sot pasi është pyetur në lidhje me vendimin e gjykatës Strasburgut. E ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. Nuk ka patur dhe nuk mund të ketë kur penges hetimi nga Sali Berisha. Se si është bërë hetimi, dosjet janë aty, vlerësimin që ka bërë gjykata, s'kam asnjë kundërshtim. Nuk ka pasur asnjëherë penges nga Zoti Berisha në lidhje me hetimin. Këtë ka thënë. Mund ta vazhdoj pak, më fal. Fatos po? Mund ta vazhdoj. Atëherë. Mor po edhe këtë e ka thënë ky dhe kjo i ka ngelur pa thënë këtij, mor po për ky që nga palaço fare mor burr. Tani ti përmbajemi një lloj etike, Fatos, lutem. Duhet i përmbajemi etikës. Ke shumë të drejtë. Okej. Okay. Atëherë, është ky njeri i cili në 21 janar menjëherë pasi vrau njerëzit, qelloi mbi popullin, qelloi mbi njerëzit. Atëherë ky njeri ka thënë shprehimisht në 21 janar do kisha vrarë dhe 5000 dhe 10000 dhe 1 milion. Është ky njeri i cili në 21 janar pa ju dridhur qerpiku fare kërcënoi dhe terrorizoi ish krye prokurore duke quajtur lavire bulevardi. Kërcënoi dhe intimidoi hapur presidentin e Republikës zotin Bamir Topi duke quajtur horr bulevardi. Ju kërcënua shefi të atëhershëm të opozitës, kryeministri aktual zotit Edi Rama, do ta fus plumbin në ballë. Ju kërcënua ish ministri të brendshëm, eksponenti i Partisë Socialiste, Sajmir Tahiri, do të varim tek palmat. Ju kërcënua hapur diçkaje. Fshehu gardistët të cilët qelluan mbi njerëzit. Pra, autorët direkt dhe indirekt të cilët qelluan mbi njerëzit. Ishte ky njeri që i fshehu. Ishte ky njeri që i mori në mbrojtje. Ishte ky njeri që nuk e dorëzoi policisë. Ishte ky njeri që refuzoi që gardistët të shkonin pra për të mjekuar në spital gardistët e plagosur, por i mori dhe ndërtoi spital Partizan brenda rrethimit të kryeministrisë. Ishte ky njeri i cili shefi i sigurisë së tij Rafi Andrea Prendin, shefin e gardës, i mori pistoletën dhe me pistoletën e tij qelloi mbi njerëzit, vrau njerëz. Dhe ishte ky njeri që e i mori në mbrojtje. Ishte ky njeri, ishte ky pikërisht ky njeri, pra Sali Berisha, i cili bëri sa e sa të tjera për 21 janarin. Ishte ky njeri që para pak kohësh ka thënë përsëri që do kisha vrarë dhe aq po të vinin. Pra, e kupton, do me thënë, dhe në qofë se unë përdora një fjalë fyëse pra të, është shumë pak pra të lloj personit. A njëri e ka vendin në burg, nuk e ka vendin të letin një rrugë, të flatin të lloj forme. Unë e kuptoj pjesën tënde emocionale në këtë histori, përveç pjesës tënde si gazetar, dhe natyrisht ka dhe letemi të tjerë në publik që mendojnë njësoj si ty. Po në këtë rast është ajo e cila duhet flasi është drejtësia.
Kështu që, domethënë, përveç opinionit tënd, besoj që drejtësia i vlen më tepër provat dhe faktet. Dhe në këtë lloj kuptimi, një nisje e mirë është edhe ky fund i vendimit të gjykatës së Strasburgut për ta kthyer çështjen në Tiranë. Ka mundësi të kthehet sepse Fatosi tha pak më parë që këto janë këshilluese, nuk janë detyruese si vendime. Nuk është koncepti drejt, kjo që janë këshilluese, si janë këshilluese. Për Shqiprinë, çdo vendim i gjykatës së Strasburgut dhe për shtetin shqiptar është marrë siç është dhënë dhe është marrë si model madje, si model edhe për vendimarrjet tona. Domethënë çdo lloj vendimarrje në gjykatat shqiptare, ne po ju referuam Strasburgut e ka thënë Perëndia. Kështu që përjedhoi ai vendimi i Strasburgut, ai do të merret motamo siç është dhe do të trajtohet. E ka rrugën çfar hapash mund të ndodhin tani. E ka rrugën për trajtim. Jo do të atë vendim të Strasburgut. Do bëj diçka tani një me sa di ju po, më tha para se tynim që kjo çështje është në gjykat lart apo jo. Pikrisht këtë do të thoshja, sepse un faktikisht jam avokat i familjes së Aleksnikës, edhe kam prokur nga Raimonda, na e shoqja dhe kam ndjekur çështjen. Kur doli kjo prova e re, dhe ishte provë re, domethënë për 21 janarin prova ajo e Artan Hoxhës, gazetarit e audios, ju bë kërkesë SPAK-ut që ta merrte ajo edhe një herë ta rishikonte domethënë këtë çështje, sepse nga auto përgjimi, nga audio përgjimi, rezultonte që ishin dhënë urdhra dhe urdhërusit dëgjoheshin me zë që si do qilloni, këtë do qilloni, kur do qilloni, e tjera. Do më thënë, na mënyra si ishte ndërtuar edhe biseda e këtyre njerëzve, autor të veprës penale, dhe që dëgjoheshin jashtëzakonisht mirë, se çfarë ndodhi atë ditë, kjo përbende një shkak që të rifillohej, të bëhej shëtimi nga e para. Po, edhe vendimin e SPAK-ut i cilin fakt e kaloi në provërin e Tiranës. Dhe pikërisht, SPAK këtë kallëzim penal dhe këtë provë të re që ju afrua, në vend që ta merrte këtë provë, ta kërkonte, edhe thoshte që ta shikonte një herë radhë parë, ta dëgjonte një herë vetë, SPAK bëri aktin e pa precedent, që nuk i ka hije dhe është turpëror për te, për mua, sepse e mori dhe pa ashtu ja drejtoi prokurorisë juridiksionit përgjithshëm Tiranës, tha që është atje një dosje, edhe shikojni domethënë edhe një herë ju atje dhe këtë kërkesë, pra, për këtë kallëzim të ri, ja kaloi prokurorisë së Tiranës. Ne kundërshtuam këtë vendim të SPAK në gjykatën e posaçme. Gjykata e posaçme, siç bën në disa raste të tilla të ngjashme, e lozi rolin e noterit dhe çfarë tha SPAK-u, ajo e certifikoi, tha po, asaj ti dërgohet prokurorisë. Ne nuk u pajtuam dhe ja çuam gjykatës së posaçme të apelit. Edhe apeli bëri të njëjtin gjë, me të njëjtin arsyetim banal, siç tha, domethënë SPAK, në një kohë që ne insistonim të paktën në apel, thoshim në apel që mos u mundoni të hidhni hyjsyve, sepse po themi që subjektet e kësaj vepre penale që kallëzohen është ish kryeministri, ministri i brendshëm dhe komandanti i gardës. Derisa janë subjekte të tilla, se çon dot në rreth, vetëm për shkak që i detyruar, o mos e fillo, ose duhet ta fillosh, se s'ka rrugë tjetër. Thoj, nuk e filloj, sepse s'ka prova, nuk ka element që të qëndësishëm për ta rishikuar e tjera. Por edhe kjo gjykatë e apelit, duke i mbyllur syt para këtij fakti, që kompetente është SPAK, edhe ajo nuk e ligjëroi vendimin e SPAK. Ne bëmë rekurs për një gjykatë lartë. Dhe tani është hedhur dhe në short gjykatë lartë, dhe çështjen e ka një gjyqtare atje si relatore, dhe çështja duhet në gjykatë lartë. Tashmë që ndodhe çështja në gjykatë lartë. Ky vendim i Strasburgut për mua ju ndihmon juve. Po jo ndihmon neve, ndihmon Shqipërinë faktikisht, sepse ky vendim i Strasburgut e zbardh 21 janarin, e zbardh në mënyrë të plotë. Unë e shikoj na kënd vështrimi. Po si e zbardh? Ju... Ata thjesht ka thënë që është e kaluar, ka domethënë ata thonë që është krim shtetëror. Ata thonë që krim e bëri shteti. Ata thonë që ky krim nuk u zbulua. Duhet zbardhur. Duhet zbardhur se nuk është zbuluar. A i thot që autorët, organizatorët, ata që kanë ekzekutuar e tjera, nuk janë dëshkuar. Që do të thot tjetër Strasburgu? I ka thënë gjitha këto. Plus pastaj që thot edhe të tjera.
i analizon në mënyrë perfekte, edhe që si ishte protesta, me qa karakteri ishte, edhe si ishte sulmi qeveris, i njerëzve të qeveris, ndaj tyre, dhe thot që s'duhet bari në armë fare, sepse protesta ishte me çadra, edhe me na një guriç që gjerin atje në bulevard, po nuk ishte me Kalashnikov, si që përdori qeveria kundër protestuzve, dhe si do që tjetë, intensiteti, e dyta thot që nuk u rrezikua policia në asnjë drejtim fare, dhe që është pa justifikueshme pse policia u tërhoq, kush e tërhoq i policinë, thot se policia merr pjesë aty që përballon situatën në protesta, jo garda. Atëherë policia u tërhoq, me tërheqjen e policisë, garda u fut në luftim, luftoi kundër popullit. Kështu që këto gjëra janë element të rinj. Dhe duke thënë këto, gjykata e Strasburgut, tani, provat e tjera janë të qëndësishme këtu në këtë vend. Dhe pse unë jam plotësisht dakord me Fatosin që e stigmatizon e thot, Sali Berisha është frymëzuesi, urdhëruesi dhe personi që e bëri 21 janarin. E para që e ka pranuar me gojën e tij. Edhe thot, po të vazhdonin, thot, të futeshin tek brenda rrethimit, unë edhe 100 edhe 200 do kisha vrarë. E thot vet ai. Atëre këta për ku futën këta? Ku futën, qa bek këta, se këta me duar në gjepa ishin. Pak janë futur atje të krye ministria, a nuk u futën po Sali Berisha me njerëz dhe ti, me arkivolin e Azem Ajdarit, edhe e thujen deri në krye ministri, se qa ndodhi? U vra njëri, vrau njëri qeveria e asaj kohe? Nuk vrau askem. Po, në protestat e tjera që kanë bërë këta, pak e kanë thyer atje atë derën e kryeministrisë, a kanë hedhur zjarre, plake, dreqi me bir, ç'a ndodhi? Absolutisht, se është vrarë njëri, se është plagosur njëri e të tjera. Pra pse e bëre një gjë të tillë? Pra e pranon me gojën tënde. E dyta, ti në rast se nuk e gisht në këtë punë, ti nuk e pse ndërton alibira. Ti ndërtove alibi si kryeministër. Ti the kjo vrasje është bërë nga vetë protestuesit sepse janë shtem nga afër. Dhe qitja ka qenë nga afër. Kështu tha ai në deklarimin e vet, deklarimi me po në atë mbrëmje. E dyta tha ishin çadra pistolet, tha. Tha dhe armën, domethënë çfarë lloj armë ishte ajo dhe se ishin bërë këto armë të pistolet, edhe stilolapsa pistolet, e thika me helm e të tjera. Pra ndërtoi alibi. E treta, në zyrën tënde dhe atje ku ti morë komandantin e gardës, e thirrë komandantin e gardës dhe komandanti i gardës të erdi njëri normal, si që jam unë, dhe pasaj kur doli nga zyra jote, doli me syrin e ejtur, ti ke kamera, ne jam i kamera ta shikoj të fakt, ti ish duke kamerat, pse ish duke kamerat, ish duke gjitha kamerat e kryeministrisë, ish duke në gjitha anët, që të mos kishte, pra ish duke provat, pse bere këtë gjë, pa urdhë të kryeministrit, bet kjo gjë, zbet kur në kurës, po rast... pas ta i bere dhe disa veprime tjera që janë prova edhe këto, sepse nxori vendim gjukata të arrestojnë gardistët. Po të arrestoshin gardistët, atë natë, ca u dha në flagrancë, si që do ligji, këta gardistë do shpreshin, do thoshin, a kush e morën urdhini, kush të thatë qillonin e tjera me radhë. Kurse a i e mori atë urdhën, i tha drejtorit të policisë, nuk ekzekutohet kjo, se jam unë këtu, jam unë, mbreti edhe njeriu, do më thënë i pa prekshëm i këti vendi dhe bej qatë e mund do bëni juve dhe nuk u ekzekutohet vendimi gjukatës, gardisë duke u arrestuar atë natë. Për jedhoj, u muarën në mbrojtje, për jedhoj, u muarën për punim, për jedhoj, ju tha që do gjukoheni, do meni në i dënim sa për sy e faqe vrasjena pa kujdesia, e mbyllën që histori, për dhe mbyllën i gojnë. Dhe ata, u përpunuar e mbyllën gojnë. Dhe nuk lejove prokurorët vinit benin e time. Nuk i lejnë dhe në njarës prokurorët e tjerë. Pra të gjitha këto tani do zbardhen dhe gjukata e lartë është detyruar që këto të shikoj dhe do t'ja qoj spakut për ta rifiluar qeshtjen nga e para. Në mënyrën se si tjerë e rindërtove të gjithë njarën dinamikën e asajnate, duke unisur nga vendimi i Strasburgut, në fakt vendimi i Strasburgut është vetëm për Aleksnikën. Jo, nuk është vetëm për Aleksnikën. Për Aleksnikën se ai ka bërë, ne kemi bërë. Nuk është për të gjithë dinamikën dhe të gjithë ngjarjen e asaj dite. E para, është fjala kush e vrau Aleksnikën, është i vetmi personazh i cili ka mbetur pa autor vrasja e tij dhe për cilin ka dyshime se si. Jo, nuk thot atë Strasburgu. Strasburgu domosdo, ai me atë çështje merret, domethënë ai merret me atë që bën ankimin dhe i përgjigjet pik për pik
ati që ka bërë ankimi dhe ankimi, vetëm Alex Nika ka bërë në rastin konkret. Se ai ishte, do më thënë, që delte pa autore tjera. Por Strasburgu analizën nuk e bet do të vequar vetëm për te. Analiza bet qeshtjes, dhe si qeshtje, ajo është me 4 të vrarë. Si çështje. Pra ti thua që tani kjo çështje hapet për të katër? Për të katër pa përjashtim, pra hapet për çështja. Çështja hapet. Çështja 21 janarit hapet të gjitha. Çështja nuk hapet vetëm për Aleksikën. Absolutisht nuk hapet. Kush duhet ta hap këtë çështje tani? Spaku tani është i detyruar gjykata e lartë, jam i bindur që gjykata e lartë nuk do ta lërë në fuqi këtë vendim të Spak, që gjoja të bëj verifikime rrethi se do i thotë gjykata e lartë që nuk është kompetent. E gjukata, ajo, prokuroria e rrethit. Po jeni ju, pse? Se subjektet që këta, do më thënë, kallëzojnë penalisht, janë ish kryeministri i vendit dhe ish ministri i brendshëm. Këta dy nuk janë të gjukatës juridikcionit përgjithshëm, të prokurorisë juridikcionit përgjithshëm. Janë të tutë. Pra, është i detyruar që do ta marrë i Spak tani. Dhe kur ta marrë i Spak, do ta marrë interesin e vetë dhe vendimin e gjukatës së Strasburgut do ta trajtoj në kompleks si çështje, plus edhe provën e re që i është afruar dhe nuk e ka parë akoma. Këtë që unë u thash në fillim, atë audio incizimin që është bërë ku dalin urdhrat që janë dhënë për të bërë këtë vrasje. Arlin, si e shikon këtë situatë të re të krijuar me vendimin e Strasburgut? Tani unë nuk kam shumë njohuri juridike për të dhënë një opinion të pjekur. Nuk di të them, le themi nëse duhet që këtë çështje ta hetoj Spaku apo Prokuroria e Tiranës. Nuk jam jurist, nuk kam avokat, nuk di ta them të gjë dhe nuk dua të jem as sharlatan tani që të pretendoj diçka që nuk e di. Po nga ana tjetër, un kam përshtypjen që ngjarja 21 janari nuk është hetuar mjaftueshëm, domethënë. Këtë mund ta them si qytetar, si aktivist politik, domethënë sepse ka qenë një nga ngjarjet më traumatike të historisë së 30 viteve në Shqipëri, më të tmerrshme. Edhe sigurisht që do duhet kishte një hetim më të plotë dhe duhet të gjendeshin të gjithë fajtorët. Kështu që un shpresoj shumë që le të themi të vit dita ku edhe ajo ngjarje e tmerrshme të hetohet plotësisht, të gjenden urdhërdhënësit edhe të vendosit gjithkush pas një lloj amnistie përpara përgjegjësisë ligjore. Gjithsesi unë dua ta shfrytëzoj rastin që më dha fjala për të bërë një argumentim më politik, domethënë. Patjetër. Aty mund të kontribuoj diçka më shumë. Për mua 20 janari është një datë e rëndësishme dhe personalisht, se unë pas 20 janarit kam vendosur të merrem me politikë, në kuptimin aktive të fjalës, domethënë. Deri para 20 janarit kam qenë pedagog, shija pak a shumë punën time, më kisha sigurisht opinione politike, por nuk i shpreha publikisht. 20 janar si shumë qytetar shqiptar jam traumatizuar, sigurisht në radhë të parë nga fakti që shteti pas i binte gati pas 30 vjetësh vriste përsëri njerëz në demonstrat, si 91-shin në Shkodër. E dyta sepse gjykova më njëherë që partia që kishte thirrur demonstruesin protest kishte tradhtuar ata. I kishte lënë para plumbave, sepse un kam një mendim për politikën sipas cilit udhëheqësit duhet të jenë në ballë të popullit dhe jo në fund popullit. Duhet të jenë të parë në sakrifica dhe të fundit në pretendime dhe jo si Zoti Rama që atëherë dhe tani është i parë në pretendime dhe i fundit në sakrifica. Për gjitha këto arsye, le të themi, e ndjeva që kishte nevojë që të merresh me politikë dhe ta shija politikën si një alternativë ndaj jo vetëm qeverisë asaj kohe, por edhe opozitës. Asaj kohë tani sigurisht rolet kanë ndryshuar. Nga ana tjetër, unë vrej që prej gati sa i bie, domethënë, 10 vjetësh ku Zoti Rama është në pushtet, ai ka arritur ta instrumentalizojë çështën e 20 janarit. Në njërin anë, prinsi janari nuk ka drejtësi, kuptimin penal të fjalës. Kjo është e sigurt. Nga ana tjetër, sa herë Zoti Rama ndihet ngushtë me keq qeverisjen e tij, përdor një argument para opinionit publik. Të paktën ne nuk të vrasim. Evokon gjithmonë 20 janari, thotë, ne mund të bëjmë anë, bëm, thëmë, dënë, por të pak të nuk vrasin. Domethënë, është ulur aq shumë standardi i demokracisë në Shqipëri, ku mjafton që qeveria mos të vrasë në protestë dhe pastaj gjithçka lejohet. Lejohet presioni mbi institucionet e pavarura, lejohet presioni mbi administratën publike, lejohet blerja e votas, lejohet kudo marrëdhënia midis qeverisë dhe krimit të organizuar, lejohet marrëdhënia midis oligarkisë ekonomike dhe qeverisë. Pra, gjithçka lejohet. Sa kohë, thot Zoti Rama, praktikisht, ne akoma të paktën nuk kemi bërë diçka si 20 janari. Prandaj mua më shqetëson dhe politikisht instrumentalizimi i kësaj çështje drejtësia duhet të shkojë deri në fund, të gjejë të gjithë përgjegjësit dhe pastaj gjithë secili nga ne ka drejtën të formojë një opinion politik me atë që ka ndodhur. Zyla, te kjo pikë që e kapi Arlindi, në fakt gjatë kësaj periudhe, domthonjë gjatë këtyre 10 vjetëve, her pas here Rama është përballur me pakënaqësinë jo vetëm familjarëve të protestuesve të vrarë, po edhe me një lloj pakënaqësie të opinionit publik për një çështje e cila nuk u zbardh. Madje ka pasur edhe
akuzat të themi që ka qenë një lloj marrveshjeje midis majorancës aktuale, midis kryeministrit aktual dhe drejtuesve të opozitës, që këtë çështje duke bërë alibin që po ja lëm drejtësisë, në fakt ta linin ashtu siç ishte dhe të mos dilin fajtorët para drejtësisë. Sa i përket kësaj pritshmërie që ti përmend ndaj kryeministit, ai është shprehur, ka sqaruar dhe vetë disa herë që mendoj nuk është se ka vërtet nevojë që ta sqaroj, sepse dikush me njohuri juridike si avokati, po edhe një person me njohuri mesatare, po themi, e di që drejtësinë nuk e bën ekzekutivi dhe edhe kur bëhesh kryeminist normalisht nuk mund të jesh ti ai që bën drejtësi apo si thua çon përpara një çështje penale siç është në këtë rast. Por ajo që është shprehur dhe besoj është përpjekur të punohet, ajo që thot kryeministri paktën është që një vullnet politik për t'i dhënë shtys aq sa ekzekutivi mund të jap sistemit gjyqësor për të zbardhur çështjen. Jo, mirë, këtu zoti Rama dhe ne duhet trajtojmë edhe në pjesë dytë. Zoti Rama thotë që ne jemi ata të cilët e bëm reformën në drejtësi dhe ne jemi ata që e sollëm në Shqipëri edhe SPAK-un, edhe GJKK-un, edhe gjithë këto mekanizma të drejtësisë që janë për të goditur nivelet e larta. Por dëshmia e zotit Beqiri tregon që në çështje të tilla, ja që SPAK kanë vullnet as mekanizmat e rinj të drejtësisë. Shiko Alban, unë nuk dua të paragjykoj, unë këtu reshtojmë për krahar lindit sa i përket si thuaç mos kompetencës në këtë rast, pasi ndërkohë që si qytetar do kisha shumë dëshirë që një institucion kaq i përmirësuar, është institucion i ri patjetër, por që të jep idenë e një drejtësie të përmirësuar siç është SPAK-u dhe gjykata speciale që gjykojnë çështjet e ngritura prej prokurorisë posaçme ta merrte këtë çështje në shqyrtim. Gjithsesi, duke mirë kuptuar dhe duke mos vënë në dyshim bindjet e sinqerta të avokatit, unë nuk e kam tagrin, nuk dua ta marr tagrin që të paragjykoj, si thua, vendime gjykatat, vendime konkrete të SPAK-ut. Apo të përsëritë gjykatat. Dëshira ime do kishte qenë që prokuroria dhe më pas gjykatat kishin vendosur që ata ta trajtojnë, por ndërkohë që avokati po fliste, po pyesja vetëm do të si mund të jetë justifikuar juridikisht dhe po luaja në mendje, le të themi, me emrin e prokurorisë që është antikorrupsion, ku e kundër krimit organizuar dhe po thoja që a hynte se më tej nuk është se janë futur ta studioj më në detaje kompetencat e SPAK-ut, por të pak në të emri tyre i bie që duhet ketë vepër korupcioni mbase, nuk e di, edhe krim organizuar ndoshta nuk kualifikohet, kështu që thjesht po përpiqesha të si organizuar për shkrimin bavero vrasje. Jo, edhe subjekti ka të bëjë me subjektin. Gjithmonë SPAK-u ka në radh par subjektin. Po pra, nëse atëherë është që SPAK-u përgjigjet për çdo vepër që ka të bëjë me zyrtar të lartë, se këtë nuk e di. Pra, patjetër po zhvrasim derisa thuaj vrasje shtetërore. Derisa, domethënë, është një krim shtetëror që ka ndodhur, është një krim i organizuar që ka sjell pasoja. Shtetëror ka sjell pasoja. Shiko, kryeministri vetëm i urdhëron ti atë ke marr, ke kallëzuar penalisht. Kryeministri se thua urdhërove vrasjen e këtyre personave. Avokat, ne të dy nuk ka nevojë të debatojmë sepse unë e thashë, dëshira ime do ishte që jo, sa problem të dëshire, po ne themi që thjesht jo, po smang që të paraqitem. Unë them që SPAK, do më thënë, me këtë arsuetim që ka bërë, po ta lexosh, s'ka arsuetim. Edhe gjykata e shtallur me veten e vetë, se nuk bën këtë arsuetim, që thotë që mor kush është kompetente, se ti i shtron kompetencën, kurse ajo vetëm merret me fabulën që SPAK-u ja ka çuar prokurorisë për të verifikime të tjera. Pyetjen që drejton ti thua, më është kompetente SPAK apo është prokuroria e juridikcionit përgjithshëm për çështjen? Si ai përgjigjen? Për hir të debatit do bëj një sekond avokatin e djallit me zotin Beqiri për t'i dhënë një kuptim ndoshta për të hedhur argumente. Ajo që e vetmja gjë që un mund të mendoj është fakti që kur ju thoni për shembull pretendimet tuaja në të drejtën tuaj si avokat për më tepër që ne besojmë që këta janë autorët dhe autorët janë zyrtar të lartë, ndërkohë që në një përfundim të tillë
do ishte pra një përfundim i tillë do ishte vendim. Pra çështja është në qoftë se pra duhet ta vendos dikush që e kanë tani po flas juridikisht ë, që e kanë bërë këta zotrinj që janë jo, se përndryshe bëhet fjalë për katër vrasje. Jo, nuk është kështu. Dhe e mbyllën për katër vrasje që duhen zbardhur, që un shpresoj të zbardhen në qoftë se kemi të bëjmë me urdhra ashtu siç mendoj un, ndoshta 90% e shqiptarëve që kemi të bëjmë me urdhër nga lart. Kur them 90% përfshive ata të Partisë Demokratike, atëherë duhet që SPAK-u të përfshihet, si thot avokati, me që kemi përfshirje pra të SPAK-u në rastin konkret ka vetëm një detyrë ka SPAK-u. Sikurse edhe prokurorit e tjera kanë vetëm një detyrë, po të erdhi kallëzimi penal, të bie dikush i kallëzim penal dhe ka provat përkatëse që i paraqet. Tyja, ti tani je i detyruar të bësh vetëm këto veprime. O ta fillosh procedimin penal, o të mos fillosh. Dhe ti me njerë, sa e more materialin, do marrësh vendim, do thosh, mos fillim i procedimit penal, po, sepse ata, nuk atë dhena, marrë dhe vendime mbi kompetencë apo mos kompetencë, apo jo, avokat. Po se kam marrë mos të vendim, nuk e thot, vetëm ja dërgon materialin, pa e filluar vet, pa e registruar, pa e filluar procedimin vet, ose pa e mos filluar, ose filluar. Këtë debat e keni një gjukat lartë duke bëndë të ambyllur. Jo, jo, për kam fjallin të gjithë. Shkosa sa absurd e gjithë, absurditet i rëndë ligjor. Vetë kërkesa legjitime avokate që çështjen ta, se kemi të një tip paradoksi këtu, që çështjen ta hetoj SPAK-u, është një farë mënyrë dhe një lloj komplimenti për mendimin tim. Ndaj SPAK-u që ne kemi besim të ju dhe duam ta. Jo, jo, se është problemi besimit, se sa është kompetencë, më kanë kompetencë. Kemi, mimi, po unë po e komentoj një aspekt më të thjesht, dhe kemi besim të ju, pra, dhe duam, dhe është një lloj zgjënjimi kur kjo prokurorite, këtë cilat ti ke besim, nuk ta merë qështjen për si. Nuk ta merë qështjen. Disa pika për të sjeruar. Po, fato se di që do të marrë, vetëm një sekundë, di që do të marrë është fjallën, po sa të marrë edhe kolegu Hitaj dhe do kthehem prapë te ty. Dalemi pak tek ajo që ka ndodhur 21 janar. Alex Nika ka qenë te njerëzit që nuk ka qenë protestues si Partia Socialiste, ka qenë një person i cili kishte ardhur për punën e tij në Tiranë dhe është vrarë, ka kapur një plumb që dyshohet është qelluar në mënyrë të drejtë për drejtë ose ka qenë rikoshet përballë kryeministrisë. Pra është ajo plakata që është më përballë kryeministrisë. Gjithatë ju vranë as, nuk është vranë brenda rrethit. Patjetër, po. Po ka qenë lart, ka qenë thënë më përballë. Më i afërt i ka qenë përpara derës. Dhe nuk ka qenë as dhe nuk ka qenë as pjesë, nuk ka qenë as protestues që kishte vajtur për të mbështetur kauzën. Kauzën që ishte video. Si ishte protestues? Po. Jo, nuk ka qenë protestues. Ka qenë person që kishte një mini market në Sambajmi, se u ka qenë te shtëpia e tij të nesër. Po vajti për ta parë. Po bashkua protestë. Por un kam qenë te shtëpia e tij të nesër kur u bë varrimi dhe këtë informacion e kam marr të nesër në Gryk Manati në Lezhë. Pra është një fshat i vogël sa del nga Lezhë. Dhe është e vetmja vrasje e cila nuk dihet se nga ka ardhur predha. Pra predha që është gjetur nuk dihet se nga cila armë është qelluar. Qose për vrasjet e tjera është zbuluar ekspertiza, sepse ka një ekspertizë nga FBI-a, që se mbani mend, dhe ka arritur në konkluzionet se ka gjetur dhe armët se nga është qelluar në disa ndaj disa protestuesve. Por ama këtu është dyshimi që është manipuluar me armën, në mënyrë që të mos përkojë më predha jo, në provën balistike nuk, me armën e nuk është, kjo, është ndruar armë. Është tjetër vrasje. Në rastin konkret nuk dihet ende se cila ka qenë arma që e ka shkrepur. Dhe ndoshta këtu bëhet po se su hetua. Se nuk u hetua, nësa kjo ka qenë mos gabon, ka qenë vetëm për këtë rast nuk u hetua. Po edhe për rastet e çau hetua. Për rastet e tjera ishte FBI-a, mos i ngatrojmë. Dhe Alex Nika nuk e humbi jetën aty në vend, por u dërguan në Turqi. Ka ndetur disa ditë, një javë ose 10 ditë, mos gabohem, në vdekje klinike, pastaj humbi jetën etj. Pra diskutimi është këtu, ti themi edhe gjëra siç janë. U zbe edhe me një qasje politike që ka patur nga Partia Socialiste. Sepse fill pas 21 janarit, 2 muaj më mbrapa, patëm paktin Rama Meta, patëm gjallat. Dhe mesa... Jo, është më vot. Po jo, në qeshorë. Qeshorë, para qeshorë. Një prillit, po jo, janar, pakti, shkurt mars. Pakti një prillit është në 2013. Jo. Pati një zbeje. Nuk, dhe, jo.
Mos i ngatro. Që atë vit, u humbë zgjedhjet lokale. 21 janari dhe gjithë viti 2011 ka vazhduar dhe 12 apo ashtu. Në 2013, në prill të 2013-s është bërë pakti i famshëm me 1 prill në shkollë. Filluan negociatat që atë vit. Ka 2 vite diferencë. Megjithatë, zbeja që ndron prapë, pavarësisht. Zbeja ishte edhe kur erdhi në pushtet Partia Socialiste, po dhe atë vit që filluan, që flitej që kishte negociata me Spalve. Pasi zoti Rama humbi dhe zgjedhjet lokale, që në fakt i fitoi po humbi me procedurë në zotin Basha në kolegjin zgjedhor, automatikisht pati një lloj zbeje që vinte dhe nga vet politika. Pra nuk ishte një dëshirë për ta shtyr para. A dhe tani ka qenë më shumë insistimi familjarëve, të cilët kanë insistuar i xhaxhait të tij, por me sa informacione kam unë në lidhje dhe me atë audio përgjim që ka dalë, ka qenë një audiopërgjim i cili nuk ka qenë shumë i qartë. Paktën kjo është ajo që ajo çfarë kemi parë ne në fakt dhe çfarë flitej në zëri zëri është ana SPAK, pikërisht prandaj SPAK e çoi në një shkallë më poshtë, e çoi te prokuroria e Tiranës. Pse? Sepse nuk kishte video përgjimi që doli, nuk ishte shumë i qartë dhe deri diku vudhen në pikpyetje nga ka dal, si ka dal, kush e ka nxjerr, pse e ka nxjerr. Pra ka patur disa pikpyetje në atë moment. Po mund ta skualifikonin ata si çfarë? Nuk ka qenë një mungesë dëshire nga SPAK, pak më sa mbaj mendun kurse jemi marrë dhe ne si media me të qështë. Nuk e muarën si provë, o Arbër. Unë di që e kanë marrë, e kanë dëgjurë. Nuk e kanë marrë fare, nuk e pranuan më Arbër. Nuk e, se a i u tha, shko që a tha, familjari tia, që është kolegu im, se është jurist vetë a i, Gjaxhaj, është jurist a i, nuk është jurist do si do. Dhe a i ka vajtur në SPAK dhe i ka thënë, pasi dorëzoj kalëzimin, këtë video dua ta dorëzoj vetëm juve, nuk ja jap askujt tjetër. Jo, fillimisht e nxori në media. Po lere në media më. Fillimisht e nxori në media, pastaj tani flasim për original. Ajo çfarë i dorëzoi SPAK? Flasim për original që ka dalë në media, pastaj e çoi atje. Po nuk e muan ata, nuk ja dhan. Ai u tha, çoi kallëzimin me shkrim. Nuk e them, Xhaxhaj ti ka thënë nuk e them nga më ka dal. Nuk e di ka thënë SPAK nga më ka ardhur. Jo, nuk e ka. Ka pasur disa pikë pyetje. Po se ka parë fare SPAK? Nuk e ka parë akoma, nuk e ka parë më, nuk e ka futur ta dëgjoj fare. A i ka quar me shkrim kallëzimin. A media fillimisht dhe pas vajti në organ. Do të thotë në media ka dalë don akoma këtë material. Media nuk e ka. Jo. E ka akoma Xhaxhaj Nikës. Po as prokuroria nuk e ka lënë atje. Jo se ka lënë, e ka Xhaxhaj Nikës akoma originali. Nuk e jap gjallë dot ai vetëm SPAK. Por të marrë SPAK me procesë verbal e dërzoi. Kështu që ajo është akoma, është originale, saj nuk ka dalë akoma. Kjo është, domthonë, ajo çfarë ka dalë në media në fakt është shumë larg asaj çfarë është originale. Jo, nuk flasun është larg apo është afër, por originali një kopje e flasja është një kopje faktit që se si është frymzuar ajo kopje një zot e ditë, por originali na ka këtu. Çfarë kemi parë ne? Qose jam shihur dhe çfarë kemi dëgjuar nga ai material është e para punës shumë i paqartë, e dyta e punës më shumë se sa z, aty ke grafika që thon ky është personi 1, ky është personi 2, nuk ka qartë kështu me radhë. Ne marr shumë si media. Nuk është shumë e qartë ajo çfarë është serviruar për media. Po gjithsesi, po si është një hetim se është një vrasje pa autor. Gjithsesi, është një prov jashtëzakonisht e qëndrueshme dhe provat kështu janë. Një cop këtu, një cop atje, një cop atje, një cop atje dhe bëhet zinxhiri. Se nëse do ta nxjerrim gjithë vërtetën vetëm nga kjo video përgjimi, atëherë domethënë s'kishte vetëm prova të tjera. Nëse një anar, kurse kjo plotson jashtëzakonisht mirë gjithë provat e tjera. Janë marrë. Bëjmë gjithë dakord, urdhërusit e 21 janarit ende nuk janë gjykuar. Nga ka ardhur urdhri në drejtim të gardës, besoj që gjithë bëjmë dakord që nuk është gjykuar. Tani po më shkruajnë avokat, tani po më shkruajnë dhe po se në fakt pa dashi po bëjmë një rihetim, po do ta mbyllim shumë shpejt këtë histori sepse s'ta takon neve ta jetojmë gjithë ngjarjen. Po më shkruajnë. Trupi i Nikës u dërgua në Turqi. Atje u nxor predha nga koka dhe konkluzioni i aktit të ekspertimit balistik është: predha që ka goditur Alex Nikën është qitur nga një armë që nuk ekziston në armatimin e Gardës Republikës. Kjo është vërtet kjo? Jo, nuk e di këtë gjë. Nuk e dim se se shetuar kjo, nuk e shetuar. S'ka dalë njëri derisa është autor. A po të paktën është vërtetuar që kjo predh që është gjendur në trupin e Nikës nuk është qitur nga armë që posedohet nga garda. Kjo gjë a është diku e shkruar si proces verbal? Po prandaj po them këtë nuk e dim. Nuk mund ta themi në, nuk e them dot un sot këtu këtë se si është kjo e vërteta për këtë. Edhe me çfarë armë është bër, domethënë vrasja e tij. Edhe me çfarë arme të gjitha nuk dihet, por që nuk është armë e gardës sipas këtij informacioni që më dhan, kjo është thënë, kjo është vërtetuar që nuk është armë që e posedon garda. Po prandaj po them, armët që posedon garda
nuk e shpuna se të gjitha armët që posedon gardam, vetëm e ato armë bëhet vrasja. Po pra, ata të gardës... Ka pas dhe armë të tjera, thotin. Po do më zdo, komandanti e njerë një tjetër e kanë dhe armë të tjera, nuk kanë ata, vetëm ato që registrojnë. Êshtë dhe një variant tjetër, që mund këtë qënë një plumb rikoshet. Dhe ndoshta kjo ka bërë deformimin e plumbit që ka goditur, sepse ka pasur shumë plumba rikoshet atë ditë, ne që kemi qenë atje, e mbajmë shumë mirë. Po, Fatos. Por kjo skandale nuk e shetuar. Kjo është pa autor. Me që Fatosi kishte një ndëryrje. Po, Fatos, po digjoj. Jo, desha të thoja diçka, dhe më thënë qenë to e cejaket, to hedhjet e topit, ndhej dhe këtej me to, aty u qëllua në mënyrë të drejt për drejt. Nga dy drejtime, vetëm për shkak të presionit të madhë që kishte nga politika dhe pikërisht nga ish kryeministri Sali Berisha, aty i kanë mbledhur një pjesë e madhe provave të pamara. Për shumë, aty nuk janë mbledhur fare gjurmët e plumbave në për pemët, në për fasadën e pullave për balë, në për në gardi rrethus, të kangjëllave të kryeministrisë e të tjera tjera. Nuk janë mbledhur gëzhojat e armëve. Janë gati në dosje... Do janë prova që mungojnë, po thua ti. Po, janë gati... Po tani me kaq shumë... Më falë, Fatos. Me kaq shumë... Ka shkrepur 3-4 karikator. Me kaq shumë... Sa të plagosur kishtë aty njërë, sa të plagosur kishtë. Ku janë armët që bën plagosjet? Po ata që u plagosën. Ja ti ishe një ndër të plagosurit. E bërë njëri ekspertimin e armës që të plagosit ty, sa të plagosur tjerë patën. Asë një nuk kanë dosje të plagosur. Po të plagosurit ku janë? Pra do thoja që mungojnë përveç ekspertizave. Mungojnë dëshmit e të plagosurve. Ja rrët 37 të plagosur të cilët janë registruar. Asë një dëshmi nuk është dosje. Po këta njërës mund të gjëndën tani dhe të merën dëshmit, ti i gacëm të dëshmosh? Unë e kam thënë, e them, do të them dhe i qëndroj, në momentin e parë që të më thrasin, jam gati për të dëshmuar për të qështë. Dëshmia ime gjithsesi, edhe si kur të mendojmë, si kur nuk të doja, që është e pa mundur, po ta mendojmë. Dëshmia ime është në dosje, ndodhet në dosje. Në momentin e parë e kam në dëshmim për para dy prokurorve të qështë. Dy prokuror të hetimit para prakë. Kam në dëshmim, deklarat me shkrim, kam bërë skicën e të qëlluarit, do më thënë edhe si kur unë ta mohoj dëshmija shëtë ndosja, nuk është marrë asë njërë parasysh. Por nuk është vetëm rasti im, ke djetra e djetra të tjerë. Janë shumë provat të cilat nuk janë marrë qëllimisht të dosje. Qartë, po kanë kaluar 12 vjetë tashmë. 13 po shkojnë. 13 po shkojnë. Praktikisht 13 bëhen në janartë të 2024-ës. Dhe gjatë kësaj periude, po thuet, shumë dëshmi nuk janë marë, shumë prova të cilat janë prova në vëndgjarje, po thuet që janë penguar për të marë nga ekipi prokurorve që shkoj, nuk u lejua ekipi prokurorve që shkoj në vëndgjarjes të kryen të gjithë ekspertimet e tia. Ka prova të munguara që vinë nga serveri i kryeministrisë në atë periudhë, i cili, si që tha, nuk ekziston më gjithë regjistrimet ati serveri që janë për kamerat dhe urdrat janë gjithashtu që nuk janë. Pra, janë një seri provash të cilat do duhet të ishin të cilat nuk gjënden më. Pas 12 vjetës, me dëshmitarët duke disa e letë është të gjënden dëshmitarët që kanë qënë atërët të cilat janë të plagosur si që është edhe Mahmutaj. Në gjithë të situatë, me kaj shumë provat të dëmtuar a rrugës, sa e letë është të rihapet një çështje tillë? Jo, se shë vështirë fare kjo, nuk është kjo që thatë juve, se kjo është e provuar, nuk ka nevoj. Këto që unë u thashtë, të mos i përsërisë, këto tani a i e ka bërë me pohimin e vetë. A i e thotë dhe arsujem pëse e bërë një gjëtilë. A i thotë, po të futeshin në rëthim, edhe një qindë tjerë të futeshin do i shavrarë. Do më thënë që a i e pranon, i ka vrarë, a i i ka vrarë. E pranon vetë. A i thotë, bile edhe kreu i opozitës, po të futësh atje davrisja. E kishim quar, e kishte... Kjo është i deklarat e bërë 6-7 muaj më pas, nuk është po kërmere, unë kisha quar snajper i taj. Pasi dorëzoj detyrën si kryeministër e ka për një deklarat të tilë, por... Po mirë, gjithsesi, në rase një deklarim të tilë... Po nuk e disa merën për bazë të gjitha këto. Gjithsesi, në rase një deklarim të tilë, me këto prova që unë u thash, q
që e para njerë që ka dhenë urdin, a i edhe urdin, se së mërte njëri tjetër guximi, tjep të urdrin. E dyta, ate që u thash, për komandantin e gardës. E treta, alibit që krijoj për ta hequr, do më dhenë, atë, për ta bërë veprën penale, që e pas kam bërë vetë me njëri tjetërin, se qitja ka qena afre, tjera me radhë. Të gjitha këto. E katërta që nuk ekzekuton vendimet. E pesta që prokurorin e përgjithshme e nxjerr jashtë luftimit, në detyra, në funksion i saj, dhe e akuzon i thua lavire bulevardi e tjera, e heqë më njana të. Dhe kur të vjen dhe një video, përgjim, një video, një audio, me zë e tjera që tregon se si qillohet, se na u, kur erdi, do më dhe një muar urdri, në cilin moment, në cilin qast, e të tjera, kur shikon tera këto, kur shikon dhe ku janë vrarë faktikisht këta njerës, kja asë njeri nuk është futur brenda rrethimit, kur shikon që vrasja u bë kur mbaroi protesta, edhe kish mbaruar, s'kish me protestus, po ikrin gjithë, ishe koha që u shpëndan, edhe ishin jashtë zakonisht pak, unë kam qenë atje, edhe bëj një kështu për Arlindin se tha që parë, që Rama tha u trojë tjera, Arlind, ajo protest u bë nga 17 forca politike, që ishim ne, edhe unë isha kryetar edhe i Partisë Unitetit Kombëtar, isha në ballë atje, me gjithë Pascal Milon, me gjithë pa përjashtim, dhe ne hengrëm gazin lotësiellës të parin, po gaz lotësiellës më të ndyrë nuk ishte ku të vinte më, ram të vdekur në tokë, aq e fuqishme ishte ajo, edhe pasaj duke u përpëlitur me zimuarën veten dhe ishim kryet protestuesve, pas ne ishim të tjerët. Kreu i opozitës. Me ne ishte, me ne ka qenë, dhe ai ishte me ne. Edhe ishte deri te kulla e Kosovës. Jo, ai ishte me ne. Edhe goditjen e partë, gazit losjet, e mori dhe aji, edhe fatos më falni, e disa përvoje politike, Spartakin Gjela e tjerë, ishe me ne, ka ngrënë edhe këta. Unë do të them përvojën timbe politike, që sigurisht nuk është kaq heroike sa 20 janari, pra nuk vjen puna për të kapur zbatë policia, për heroizëm, po do të thosha që ishim ballë të protestës. Unë jam në kryet aktivistëve të Mizjes Bashkë. Pikërisht, edhe ne ishim në ballë. Për këtë ti jesh i bindur, ishim në ballë deri në fund. Në atë kohë zoti Rama deklaroi që populli mund ta tejkaloj deri në fund ishim në ballë. Tani zoti Gjela tha kam këtë për ta mbyllur Albanin. Për ta mbyllur, për ta përmbledhur pra. Pra, duke i patur të tëra këto prova pa përjashtim, këtu kjo çështje është e hetuar. Është hetuar, nuk ka nevojë kjo tani që janë zbeur. Çfarë zbeur asnjë, gjë nuk është zbeur këtan biletania ato janë forcuar. Ka element të fortë. Ka element të fortë që kjo shumë element të fortë. Shumë element të fortë, edhe elementet më të fortë ja jep gjykata e Strasburgut një fjalë të fundit të lutem se si duhet të bëhet menaxhimi protestës. Nëse ke diçka për të më thënë në fund. Po. Ma bunda, një fjali të fundit nëse ke diçka për të më thënë që të kam mbetur me rak, po them një... Jo, nuk më kam mbetur me rak asgjë, vetëm thjesht do thoja që Berisha i ka ndryshuar deklaratat e tij, i ka zbutur sepse ka ndier vërtet lagështirën e prangave. Kaq. Okej. Po ajo sot më ka qenë hipokrizia me deklarimin e sotshëm. Hipokrizia më e ndyrë që mund të ekzistojë. Do të thënë një njerëz që thua do vrisja dhe kaq. E sot bërë si pulë lagur, si okay. Ai sot ishtë pulë lagur, i mbaruar. Kalojmë në publicitet, do rikthehemi në pjesën e dytë, do të flasim natyrisht për spagun, por do të flasim edhe për marveshjen me Loni Rama. Pas pak. Kryeministri Edi Rama nga Pogradeci, ku zhvilloi mbledhjen e Asamblesë së Partisë Socialiste, deklaroi se reformën në drejtësi në Shqipëri e ka sjell Partia Socialiste dhe jo Amerika. Në Shqipëri ka rënë përfundimisht miti i personit të paprekshëm. S'ka më asnjë person të paprekshëm. Dhe kjo si erdhi? Erdhi nga qielli. Janë disa që thonë e solli Amerika, po si e solli Amerika, me çfarë? Me aeroplan. Këtë e ka sjell vetëm një forcë mbi tokë, që është Partia Socialiste. Rama tha fal kësaj reforme, drejtësia sot po merr një pamje tjetër. Nuk ka bërë vaki që në Shqipëri të funksionoj një trup drejtësie që nuk pyet as kush je, as me kë je, asa lart je, apo asa nga lart je mësuar t'i shofësh tjerët dhe të kërkon të paraqitesh. Rama është përgjigjur edhe akuzave të opozitës për kapje të spakut nga socialistët. Tani, thonë disa që
Këtë drejtësi e kontrollojmë ne. Pse e thon? Nuk është mësuar njëri këtu, sidomos nga ata që kanë pasur, kanë pushtet, që të funksionojë kështu. Kur kanë qenë ata në pushtet, që drejtësia ishte fars. Komplet. E telekomanduar. Sot s'është. Mirë kemi ardhur në pjesën e dytë në 3D dhe do të flasim pikërisht. Zoti Rama, kryeministri i vendit, ka nisur një tur në Shqipëri në takim me qytetarët ku disa janë çështje të cilat trajton. Njëra prej tyre është sqarimi i buxhetit për vitin 2024, por nga ana tjetër në disa raste ka folur edhe në lidhje me SPAK. Dhe ajo siç e dëgjuat edhe tani në këtë insert, fjalia kyç është, s'ka më persona të paprekshëm, ka rënë miti i personave të paprekshëm në Shqipëri dhe kjo është vepër vetëm e një force e Partisë Socialiste. Thonë e solli Amerika, po Amerika nuk e solli me avion këtu, praktikisht e bëm ne këtu. Si mendon, pse e ka nisur Zoti Rama këtë lloj narrative dhe këtë tur? Për të rimar ato merita që në fakt në një periudhë kohë nuk është se i përmendte shumë në lidhje me SPAK-un dhe me reformën drejtësi. Po të kisha Zotin Rama për ballë dhe pyesja, po ju a jeni i prekshëm apo jeni paprekshëm? Kur foli për lartësinë, besoj që ishte i qartë. Qofse rezulton që ju jeni i paprekshëm, atëherë ka diçka që nuk shkon. Pa hajtë do të diskutojmë çik më vonë këtë gjë. Unë e dëgjova Zotin Rama edhe ç'bëra sot. Vajta të lexoj programin politik të Partisë Socialiste të vitit 2013 edhe programin e qeverisë. Kishte një paragraf aty, 2-3 fjali, kur fliste në terma shumë të përgjithshëm për nevojën e pavarësisë gjyqësore, të një reforme. Ka folur për reformën në drejtësinë. Dakor, po. Në çdo program. Ishte një nga angazhimet e 2013-s, jo për të kundërshtuar, por sepse kemi memorien asaj kohe, ka qenë një nga fjalët kyç të fushatës. Që mos ngatronte kujtesa, unë thash do lexoj programin, se janë dokumente shkruar ato. Dhe aty flitej për gjithçka. Dhe sigurisht në 3-4 fjali, në ku diu 90 apo 100 faqe program, thuaj edhe për këtë. Sigurisht aty nuk flitej për vettingun, aty nuk flitej për ndikimin ndërkombëtar, të gjithë procesin. Ishte propozimi i opozitës dhe ishte aksioni i opozitës. Aty flitej për si thua, nevojën një reforme drejtësi që kanë përshtypjen në dokumentet ngjashme e gjend gjithandej. Me sa e kuptoj unë situatën, reforma drejtësi ka pas motor lëvizës në radhë pas edhe Bashkuarat e Amerikës, edhe pas të Bashkimin Evropian. Dhe palve në Shqipëri, në një mënyrë ose një tjetër, u është imponuar. I pari që ka përqafuar reformën drejtësi, kjo është e vërtet pastaj, ka qenë Zoti Rama, pastaj edhe Zoti Basha, Zoti Berisha, të gjithë mos harroni në fund fare është votuar gati me 100%. 140, jo, 100%. Do të thonë 140. Kur është votuar në parlament, me hir ose me pa hir, po thuajse me unanimitet. Kështu që të gjithë mund dalin sot dhe thonë po, edhe ne jemi bashkautor të reformës në drejtësi. Dyshimi im, dhe këtë tani do e vërtetoj koha, dyshimi im është që Zoti Rama është amnistuar. Do thënë, kushti që të kaloj kjo reform, është që të paktën vetë Zoti Rama nuk do të preket kur në një reform e tjilë, prandaj Zoti Rama ka pasur vullnetin që të atësoj për para një reform tjilë, sepse në mendimin tim, Zoti Rama, edhe si kryetar bashkie për shumë vite, edhe si kryeministër, është një nga politikanët më të korruptuar, bashkë me Zotin Berisha, bashkë me Zotin Meta, bashkë me Zotin Velie, me të gjithë këta. Dhe mua nuk më shkon kjo logjika sipas cilës politikan në gjykimin tim kaq të korruptuar, po bashkëpunohen me drejtësinë dhe po vënë kat drejtësi. Për çfarë? Që të përfundojnë vetë në burg, po bëj një analogji këtu. Italinë e manipulitet edhe të shumë proceseve tjera kundër mafjes. Në Itali, prokuroria, gjyqësori, ka shkuar deri te kryeministri në detyrë, Bettino Craxi. Bettino Craxi është arratisur në Tunizi, ka vdekur si azilant politik në Tunizi. Është marrë deri në fund me Berlusconin. Pa? Po kjo është çështje e drejtësisë, jo e manipulimit. Dakor. Historia e drejtësisë, dakor. Është vazhdon pastaj me Berlusconin, po me çështje që lidhen dhe me korrupsionin, lidhjet e Berlusconit si biznesmen me Craxin aso kohe. Është marrë me Andreotin. Deri në fund, drejtësia italiane ka dashur të dënojë Andreotin si bashkëpunëtor të mafias italiane. Pra shikoni, aty ku drejtësia funksionon vërtet, personazhe kaq fuqishme politike janë objekti dhe shënjestra e hetimit dhe e dënimit sipas rastit. Tani, mua Zoti Rama më duket ose shumë i sigurt, kjo nuk bën sens, ose nuk është i sigurt, po hiqet i sigurt. Pra, si thua, mbase ka frikë, po hiqet i sigurt. Tani,
le ta diskutojmë se i duhet në këtë moment pikërisht ta theksoj këtë që reformën në drejtësi e kemi bërë. Sepse janë po hapen çështën ndaj sa Liberishës dhe ndaj Ilir Metës. Si njëri që merresh me komunikimin edhe si pedagog i shkencës. Shiko, unë e shoh rrugtimin e institucioneve të reja në drejtësisë. Deri tani kanë dy stacione. Stacioni i parë kanë qenë figura të rëndësishme, po jo aq të rëndësishme të Partisë Socialiste. Arben Ahmetaj, ky ish Dakoja, kryetari i Bashkisë së Durrësit, ish ministri Koka e kështu me radhë. Kjo ka qenë faza e parë. Pra, faza e dytë, me sa duket, është çështja e Sali Berishës edhe Ilir Metës. Tani, asnjë nga ne nuk e parashikon dot ardhmen. Pyetja që shtroi unë, është do ketë një fazë të tretë apo jo? Pra do ketë një fazë të tretë ku pas Sali Berishës dhe Ilir Metës përpara gjyqit dalin figurat vërtet pushtetshme në Partinë Socialiste, në radh para Edi Rama, në radh dytë Erjon Veliaj. Në qoftë se SPAKU dhe drejtësia e re shkon në të ardhmen e parashikueshme, kuptimin për çështje muajsh apo një vit ja dy, po për, edhe tek ta, kam një pyetje që po ta bëj. Atëherë them po ta bravo ju qoftë. Po ta bëj në mënyrë naive, pse mendon që SPAKU do të tregojë veten që është vërtet i pavarur në rast se ai godet ato figura të cilët janë pushtetshme? Edhe një, sepse SPAKU korrupsioni godet, ta përfundoj. Po. SPAKU godet ato figura që janë që në dyshimin e tij janë të fajshme. Po ndoshta këta si godet se si janë të fajshëm, ku e dim ne? Tani unë nuk jam prokuror, unë do gjykoj politikisht po pra, dhe mënyrën se si interpretojnë. Domethënë ti thua shumë mirë bërë që u mor me Salin, shumë mirë bërë që u mor me Salin, po kur të thon që merresh me Edi Ramën, nuk po i vendos SPAKU-t situatë itinerarin kohor. Pra nuk po i them që pse u morën me këtë në fillim, e pse nuk u morën me atë në fillim. Ajo që dua të them unë është që në një vend kaq të korruptuar sa Shqipëria dhe deklarohet Shqipëria si nga vend më korruptuar në Evropë nga institucionet ndërkombëtare. Dhe korrupsioni nuk është i rojë e spitalit. Vjen nga lart poshtë. Me afera kaq të rënda se ajo inceneratorëve apo si lehet e ndërtimit, apo si marrëdhënia midis krimit të organizuar dhe pushtetit politik, si ka mundësi që të na dalin të palagur figura me kaq shumë peshë politike dhe me kaq shumë pushtet politik si zoti Rama apo zoti Veliaj. Prandaj po them, unë dua të pres duke di, disa muaj, një vit, për të kuptuar nëse drejtësia do shkoj deri në fund, dhe duke shkuar deri në fund, unë do jemi parë që do Eduard Rokas, apo do mbetet të Sali Berisha dhe Ilir Meta. Në qëse figurat më të rëndësishme që do hetohen dhe dënohen, në historinë bashkohore të Shqipërisë, do jenë Sali Berisha dhe Ilir Meta, dhe pastaj nuk do merret njëri me asgjë, atëherë unë arrit, le themi, përfundimin që kjo është një reformë e çal në drejtësi, nuk ka bërë drejtësi deri në fund, nuk po them që Sali Berisha është i pafajshëm për këtë arsye. Pra nuk po them që meqense nuk po hetohet dhe ky tjetri, ky automatikisht, se ky është qendrimi i PD-s. Pra PD-ja çfarë thot? Meqense ju nuk hetoni Veramën, atëherë automatikisht Berisha është i pafajshëm. Jo, secili duhet mbaj përgjegjësi personale për atë që ka bërë. Unë, edhe si studiues i politikës, edhe si aktivist politik, si përfaqësues i një partie politike, dua drejtësi dhe në këtë vend në këtë shtet kaq të korruptuar, mendoj se drejtësia duhet shkoj deri në fund. Dhe drejtësia të jetë vërtet, të mos ketë, të mos amnistoj asnjëri, të mos fal asnjëri, dhe sigurisht kjo do të tregohet në fatin që do të kenë personazhe që janë sot shumë të fuqishme. Edhe një herë, do të theksoj këtë gjë. Drejtësia e vërtet është ajo ku nuk ka frikë, nuk shkurajohet nga ata që e kanë pushtetin sot. Përballet me të gjithë. Sot. Domethënë, ky është, si thua, standardi i drejtësisë që duhet kemi ne. Unë si shembull frymëzues marr drejtësinë italiane. Nuk po jap gjykim nëse do bëhet apo jo drejtësia jonë si drejtësia italiane, po kjo është aspirata dhe vetëm kjo le të themi do e ndihmoj gjykimin e plot gjitha çështjeve. Problemi është që për hir të së vërtetës, sepse kemi marr pjesë në mitingin edhe që bëheshin kur u bë fushata elektorale, edhe që erdhi në pushtet Partia Socialiste, një ndër ato që frymëzoi edhe në popull dhe që mori vota, ishte që në çdo lloj mitingu që bëj, un kam qenë pjesë atyre mitingjeve, edhe me forcën politike se ishim krijuar koalicion të madh. Në atë kohë ishte bërja e reformës në drejtësi. Ne do bëjmë reformën në drejtësi. Ne më në fund do të sjellim shqiptarëve drejtësinë, të cilën sot ata e blejnë dhe sot këto 30-20 ca vjet është bërë tregti, shitblerje. Edhe s'ka pa drejtësi. Nuk do ketë të pandëshkushëm në këtë vend. Para ligjit do jemi të gjithë barabartë. Kjo do të jetë drejtësia e alternativës që do të sjellim ne.
këto ishin fjalët që në çdo lloj mitingu i përdorte Rama. Edhe ky është një realitet. Qartë. Tani, se si do bësh reforma në drejtësi, a do kishte spak, a do kishte veting, sa thell do futësh vetingu, qysh do ishe tjera, nuk i kishim të qarta konceptet asnjëri nga ne në atë kohë. Dhe unë jam i bindur që pastaj ka ardhur puna që specialistët e kësaj fushe dhan mendime deri dhe në atë shkallë sa ne kur nuk do ta bënim faktikisht. Pse? Sepse po të edhe linje në dorën tonë, ne do shikonim parimet e përgjithshme edhe do shikonim që vetingu ka plot elementë që shkelin rend drejtët e lirit e njeriut, lere me të tjerat. Edhe nuk do bërim të dhoshim jo, se zonë alen i Strasburgu. Vetingu nuk ishte premtimi Edi Ramës, ishte aksioni i PD-s në opozit në atë periud. Edhe njëherë, u them pra që po të shikoni elementet dhe si u ndërtua ligji. Po pra, po vetingu në gjithë më njënë se nuk është reforma në drejtësi. Vetingu ishte një aksion politik. Po ishte të tëre elementet, tëre elementet. Ishte një aksion politik. Gjyqtarve, gjyqtarve. Gjyqtarve, prokurorve, po them, gjithmonë. Isha se kërkese dekriminalizimi. Jo, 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 gjyqtarë dhe prokurorët po them. Lapsusim, lapsusim. Në reformën drejtësi, po kishte element që ne thoshim, po të vej prokurori në gjykatë e Strasburgut, do fitoj drejtën, pra ne duhet kujdes këtu. Dhe disa e ka fituar. Dhe kur erdhi problemi, faktori amerikan dhe faktori bashkimit evropian, do më thënë, ata qenë shumë herë më të guxim shumë në ne, ne mendonim se mos ishim neve, do më thënë, u treguam ne më katolikë se papa, se ata thanë, në situatën që ndodhet ky vend, radikalizmi bën punë. Dhe kur erdhi problemi, që themi neve që reformën në drejtësi dhe ndryshimet kushtetuese, se ajo që baza u votuar me 140 vota, të mos harrojmë që ambasada amerikane, ambasadori amerikan, i ka thirrur një nga një deputetët e opozitës të kohës që nuk vinin të votonin. Kjo është ashtu pjesë e historisë dhe jo vetëm kaq, po dike e kërcënoi hapur, i tha ke vajzën me studime, do iki që ani, nuk do vej. Ti, sa tjetë jetës, do vesh me në Amerikë, e tjera. Edhe ta vajtën si bagtia, edhe vajtën e votuar me 120 vota. Kjo është pjesë e historisë. Dhe që nuk e deshën, temi të kësot shpejtë. Dhe që nuk e deshën, u tregua më vonë pasaj, kur fillon të beshin ligjet një në një, i quajnë gjukat kushtetuset gjitha ta, dhe e zvarriti opozita sa deshi këtë punë. Pra, kjo është historia. Nuk mund të themi që... Pra, kjo është reformë e Partisë Socialiste. Nuk mund të themi që SPAK është reformë e Partisë Socialiste, po jo SPAK-un e bëri Partia Socialiste. Kjo nuk do t'ishte, do më dhe nuk është edhe de facto nuk është këshu, sepse SPAK-et tjera ishim pastaj logik amerikane, me nuk erdhen që ta binin ata, do më dhenë ta importonin këtu, po mendimet e idet e FBI-s edhe qaj është BKH-ja e tjera me radhë, i prun ata, i prun ata. Dhe jo vetëm kaq, po ben garantë edhe për ta mbështetur. Tani, problemi është qa shohun edhe në këtë debat që po bëhet, do më dhenë luftin që po bëhet SPAK. Unë shikoj një gjë, që këtu tani janë pozicionuar njerëzit për sëri si pas bindjeve të tyre. Edhe si pas i natjeve personali që kanë me njerin drejtus të një force politike, apo tjetrin. Dhe jo në pikpamin e asaj që more eshtë, do më thënë, e kemi sistemin gjyqësor, e kemi drejtësi në këtë vend, që nuk jep drejtësi, e ndë nuk po jep drejtësi, dhe në këtë vend dhe nuk i kemi shtetas i ta të barabart para ligjit gjithë. Dhe kryesorja, ne kemi shumë të pandëshkushëm në këtë vend. Dhe këta të pandëshkushmit, i kam bërë gjemën në këti vendi, dhe ne tani duam t'i amnistojnë ata. Dhe me qëfar duam t'i amnistojnë? Duam t'i amnistojnë ata që kam bërë gjemën në këti vendi, me teorin që morelere sa ta ikën, kanë 10 vjetë ata që nuk janë menë pushtet. Ky që e shësot, ky që a bënë? Ky do më dhe ne të keqen e kemi na ky po e bënë korupcionin e tjerë. Zotri, në radhë parë njerë, bile kam edhe për ju, Lëvizi dhe Reja, kam drejt për drejt edhe për juve, se të butë gjova juve, Arlin, në fjallin gjithat. Nuk do bëni hajër, nuk do mërë një vota, sigur se nuk po mërë një, se ju mund të bëshit forca e dytë sot në vend, edhe ju do kështë të lenë namë në 14 maj, në rrasë e ju do ngrieni edhe do godisni aferat që e kanë shkatëruar Shqiprinë, që e kanë varfëruar këtë popull, e dikush janë ato afera, që duhet godisni ju, e duhet bëni kallëzime penale ju, e ti formuloni se keni plot juristat ju brenda vetes. Aferën e Alp Petrolit, na e shitu, na i muarën të huajt, edhe ne marim tani edhe në atë që do marim atje, që dele i vend burimi jashtë zakonshëm, ne do marim dhe vetëm 10%, 90% do i marim huaj,
Jo nuk flisni për këtë. Jo s'flisni për armën. Jo nuk flitët për bankën kombëtare, tregtare që na i morën e privatizuan vetëm që të merrnin. Jo nuk flisni për një për firmat piramidale që u zhdukën, u morën pasuritë popullit e tjerë. Të lutem tash. Do të po pikërisht, kjo është e keqja. Kjo është e keqja. Kjo që vjen që nuk bën sens. Mos e ngri zërin. Pra, mirë ngrizë. Nuk e ngri me Juve, kam studio. Mos e ngri zërin. Pra, e dyta, je i keq informuar. Juve nuk ju nuk bëni kallëzim penal për ata 3000 të vrarët atje në 97. Bëni kallëzim për ta Juve. Ju nuk bëni kallëzim penal që kur u vra vota, ju e votën e thoni u vot sot. Po ju nuk mendoni që vota u vra në Shqipëri, u vra përfundimisht, nuk e merr dot veten me edhe sot e kësaj dite në 96, pra, në majin e 96-s. Ne duhet të bënim kur rinumëronte Shiku votat edhe kur u masakrua një popull i tërë opozita. Ju do duhet të bëni opozitë vetëm sa Juve. Juve se ç'bëhet nga 2013 dhe këtej duhet mbyllim sytë dhe veshët. Jo. Ky është qendrimi juaj. Jo, ka një raport. Suksesin tuaj. Ka një raport. 0.002% votave, ta përzisim vetë. Po të merresh me inceneratorët si shmere ti, mos merresh me gërdecin, të merresh me inceneratorët ti që është një vrim në ujë, edhe nuk është asim gjerë, edhe pesë e u gjukuar. Me reformën në arsim, me shkatrimin e rafinerisë së Ballshit, me atë që po ndodh në shëndetësi, me inceneratorët, me kullat e Tiranës, me rolin e krimit të organizuar në sistemin e sotëm politikë. Lere me fjallë, lere me fjallë, lere me fjallë, se fjallë bere dhe këtuti. Partit politike mbajnë qëndrime politike dhe bëjnë aksion politikë. Kurse ti mua po më mëson, se të merëm gjithë drejtarë në Sani Berisha. Unë do merëm me të drejtën dhe me të vërtetën. Ore, ti këshu vazhdo. Unë jam a i që akuzoj Sani Berishën, Edi Ramën, Ilir Meta, Gjeri Omenia. Kurse ju, zotri, bjullu i sytë veshët e gjdo, së të mund, pjesë të trupit, vetëm që mos cenohet Edi Rama dhe Erion Velia e gjithë këta. Pse jam niston të këta? Pse jam niston? U për jam niston. Po jam niston ti. E diramën, po jam niston unë, unë e luftoj nga mjetë i dërinë. Se vetë u fletë unë tavolinë, po nuk qënë një kalzim për te, që ka për konkretisht? Zotri, se unë e se kam quar kalzimi penal, i themi Lirmet, ke vjedru Florinin e Krabës, kam quar kalzimin. Nëse i themi Sali Berisës, ke vjedru atë Florinin e Krabës, kam quar kalzimin. Edhe në fund farë, gjitha i vrim në ujë. Në rase i themi që ke privatizuar armon, edhe jave familje stende, një piesë të madhe të dolarve ati e tjera, e kam bërë kalzim penal, e kam quar atje. E që ka ndodhë me kalzimet? Kurse ti? Zero. Si? Zero. Partit politike bëjnë aksion politik, partit politike ngrejnë njerëzit protest, pratik politike ndikojnë opinionin publik, qoftë politika aktive dhe demokratike. Edhe prava, edhe prava, i të arrimi pasaj deri aty sa toni që ne përheqim në një tullë, t'ja heqim në një tullë, thonë ju, ideja juaj. Jem zehur se u preke dirama. Jem zehur se u preke dirama. Nuk isha që nëzehur ku po kritikoja unë Sali Berishën. E ke gabim. Unë zehet ali se tu prek. Po se kritikon do t'i Sali Berishën se nuk e bendok. Se nuk e bëjdok. Po se ke bërë dërim sot. Po sira se kam bërë. Ske bërë i kalzim penal këndër tyre. Ore, politika nuk merret me kalzime penale. Aferat janë zakonshme. Politika nuk merret me kalzime penale. Me të fuaj një parti politike të bërë seriode që merret me kalzime penale. Me kalzime penale i bëjnë gazdaria investiguze, i bëjnë qytetarë, i bëjnë kudion. I individet e partive. Aktivistët politik do të shkojnë të varen të dyrët e gjukatave. Se dhe unë nuk e bërë asnjë si parti, s'kam bërë asnjë si parti, kam bërë asnjë individ. E suksesi juaj politik do e di pa përsërisë, me siguri. Juve, basi nuk bëni asnjë gjetë, kësa i fushë, juve dhe hidhë tymë. Po që e stynë të njënë, o zotri, në rase Spaku do të veri dorë mbi Edi Ramën, do të veri mbi një gjë konkrete. Tani, Spaku, apo e hedhë dorën të këtë Edi Ramën, po për hedhë. Po ju nuk për shikoni, që nuk dojnë të shikoni. Ku është precedentin që kryoj Spaku? Qa precedenti kryoj? Me Sali Berishin që mori tani, edhe thot që nuk ka vendime me kolegjale të këshillut ministrave, që me që mori këshillut ministrave s'ka përgjegjësi. Jo, ke përgjegjësi Sali Berisha për kompleksin Partizani, e para kishe konflikt interesi, pse u fute në vendimarje, e dyta pse mori këtë vendim të kundërligjshëm, do përgjegjesh ti, do bëzosh si kryeministër, edhe ministri i drejtësisë do përgjegjet e tjera. Ky precedent është për Ramën, edhe nesër është për Ramën, kur të vdes kur? Kur të bësh ti kallëzimin penal? Po kam një mal me kallëzime penale për çështën e inceneratorëve. Ka një mal me kallëzime penale çështën e inceneratorëve. Po nuk merr vllaj. Inceneratori po mbaron gjykimi. Edhe do një urim në ujë. Pse nuk merret? Se vdiqet ju për inceneratorin, i bën më keq se PD-ja juve për inceneratorët.
më keq juve se a do të thonë 100 milion 200 milion euro po politikën doli më doli politikë kompletë un gjykimi ishte kot domethënë edhe ata në burg janë komplet por e ke gabim ata që janë përgjegjësa janë përgjegjësa jo se kanë marrë gjëna shtetit absolutisht kanë marrë përgjegjësinë shtetit asnjë po sa kanë bërë s'kan marrë po po ligjë gjyqin e ndoqë gjyqin asë ndoqë e ndoqa un gjyqin edhe në çfarë përfundimi arrita në përfundimin që ata janë viktimat pavajshme që inceneratorët janë të burgosur morën zotëri ata morën ndërimin që kanë. Por e morën ndërimin, nuk kanë gjetë ata me buxhetin e shtetit tjerë, se shprehu nuk është ndruan ata në bashkëpunëtor drejtësisë. Pse nuk është ndruan bashkëpunëtor drejtësisë? Gjithë ata që janë burg, asnjëri prej tyre nuk është ndruan bashkëpunëtor drejtësisë. Sepse do të tjetër, sepse ai bën politike. Ka dhon dikën më lart. Si ka mundësi që të vijë 100 milion, 200 milion euro dhe mos ketë përgjegjësi kryeministri? Si ka mundësi që prokuroria të mos hetoj kryeministrin? Po ty zotrin nuk të intereson kjo. Ke gabim. Sepse je servil i tyre që janë në pushtet. Po e ke. Je servil i Ramës, siç e qen servil i Nanës. Rregull, e ke gabim. Unë nuk jam servil as i Ramës, as i Berishës, as i Gabim. E ke gabim. Si servili njërës palë, po si jam servil, se po disha servil do kisha përfituar i gjeu. Zotri, unë jetën e ke gjatë. As për ty nuk As për ata pyes, por e kanë gabim u bie cili do. Ju ftoj të qetësoj. Po ti bie vetëm Berishës për burrë. Nuk përfitoj unë. Ti bie të vdekurve politikisht. Këtyre që janë gjatë, jo, jo, s'kam vdekur. Ti bëhesh ur. Kur të vdesh, kur të vdesh, kur të vdesh ai dhe i Mirmeta shikoti çfarë do bëhet. Ideti politik do i kishe dashurinë të bëhet. Kurse juve ai ka zënë për gryke Saliu me Ilirmetën, ne ju ka zënë për gryke. Bëni sikur bëni opozit. Po ju jeni atje te ata, prandaj ne po tani Berishës na ka sulmuar. Edhe nuk do të votoj. Se kujdo tjetër, me siguri do të votojnë ty, me siguri. Po, okay. Atë partinë që sa një pasieri do. Nuk e nuk e njëti po. Nuk do të sqaroj. Sa kshilltar kam unë nuk i ke ti, nuk i ke marr ti edhe në to zgjedhje. Sa more, ma thuaj? I da jet. Sa kshilltar more, hem thuaj. Ne kemi kandiduar vetëm në Tiranë. Po lere tre minutë. Po vetëm në Tiranë. Po po unë i mora 43 qytetar i mora unë. Ti je posoja. Siç ja si shpërndan posoja gjithë këtyre. Po mbiro mirë. Do të që ka rreth 40 vete. Saliu dhe Ilir Meta kshu flasin një lloj si ty. E bëjnë siç e bëjnë ata po bëjnë diferencë. Arlin, ju lutem. Është momenti të bëni diferencë. Sepse Saliu ne e kemi. Nuk duam i tjetër. Zylo. Po mi kemi edhe Edi Rama që na kënaqshëm. Kthehemi tek pyetja i kujtër Spak dhe Rama në komunikimin publik dhe le të themi rivendikimi që i bën pikërisht meritës së Partisë Socialiste për Reformën. Unë besoj që natyrisht Partia Socialiste dhe kryeministri nuk janë të parët që kanë është vërtet ashtu Arlindi që është një premtim elektoral që është bërë shpesh, por këtë herë ndryshimi qëndron në faktin që është hera e parë që premtimi u mbajt. Kështu që kam përshtypjen se kushdo tjetër që do kishte qenë në vendin e kryeministrit, nëse do kishte arritur të bënte ta çonte deri në këtë pikë reformën drejtësi, do ta rendiste atë. Qartë, po mes nuk jemi as të fushatë elektorale apo jo, nuk jemi as në një moment kur drejtësia ka filluar të funksionojë dhe natyrisht edhe këto goditë të mëdha të cilat e kanë futur në polemika pafund janë pikërisht sepse ka filluar të funksionojë. Pse pikërisht në këtë moment kur nuk është fushatë elektorale dhe nuk ka një nevojë për t'i dhënë një zemër drejtësisë për të bërë punën e vet, Edi Rama del dhe deklarohet. Teknikisht në aspektin e strategjisë politike apo të komunikimit politik, ajo që un kam kuptuar është se ka një kongres Partia Socialiste që vjen, ushty pra përgjigja e pyetjes sënde është kjo, mendoj unë, që në aspektin e strategjisë politike, ushty kongresi dhe me sa duket është vendosur që të ketë një tur asamblesh të zgjeruara që i quan Partia Socialiste në për vëndet ndryshme të Shqipërisë, në për rrethet ndryshme, për tu, si tu ashtë përmbyllur, finalizuar me kongresin. Pra, pyetja teknikisht, përgjigja ndjes, ndaj pyetjes të në teknikisht është kjo, pra kemi të bëjmë një tur politik, dhe natyrisht në këtë tur politik, retorika do jetë pa dyshim politike, dhe ti do renditësh ato që ti mendoj që janë arritjet e tua. Dhe besoj që një nevoj që kryeministri mund të kenë ndier dhe që mund tjetë një nga shtysat pse po e ndërmerë këtë retorik politike, është ajo ideja e krijuar që reforma drejtësi është e Shteteve të Bashkuara. Pra është e nisur, e realizuar, nga e kontrolluar, pothuajse mbase, pothuajse në pjesën më të madhe të saj nga Shtetet e Bashkuara. Dhe ajo që kryeministri duket se po bën është një tentativë politike për të thënë që shiko mos harroni që në fund të ditës dhe në fakt avokati ka të drejtë që ka pas përballje
Partia Socialiste me opozitën, ku kishim ato të shprehura në të paktën në formën e skepticizmit nga ana e opozitës në lidhje me dyshimet e tyre se mund kishim kapje të drejtësisë, pra shumica po bën një drejtësi. Po na heqin nga dorë për ta marrë për veten. Po e bën një drejtësi me masë, një kostum, po e bën për veten e vet dhe kur drejtësia u bë e para me kërkesën e ndërkombëtarëve që ta votonte dhe opozita dhe e dyta me aksionet e para si shtatë Arlindi kundër vetë Parti Socialiste, atëherë i ra edhe ai argument politik opozitës si pas të cilit ishte një drejtësi e kontroluar nga Partia Socialiste, sepse nuk besoj, ndoshta dhe Arlindi nuk mendoj do ta shqiptonte atë hipotezë si pas të cilës Partia Socialiste bë ka strategji, pra ka një drejtësi që e zotëron edhe fut në burg ministrat apo deputetet e vetë, sepse do ishte pasaj do kishin bëni me nivele manipulimi, do ishin një kompliment tjetër, pasaj që nuk besoj që jemi ato nivele. Dhe e përsëris, pra nevoja politike që unë mendoj që kryeministri ka perceptuar, është kjo që zotëri, mos haroni që nuk doli nga hiçi dhe pa dyshim që ne patëm mbështetjen e Shteteve të Bashkuara, por fakti që nuk kemi qenë të parët, thot kryeministri, që e kemi premtuar, nuk ndryshon faktin që jemi të vetmit që e kemi realizuar. Realizuar këtë. Harper. Përgjigja i kujtë SPAK, unë besoj që SPAK është i shqiptarve. Nuk besoj që SPAK është i Partisë Socialiste. Ka një pjesë të vërtet në atë që thotë zoti Rama, sepse fillimisht ka qenë një sistem i ambasadës amerikane që se ndalemi strikt vetëm të fakte kronologjike. Ka qenë një protest e ambasadorit Donald Liu me një grup të shoqërisë civile një ditë para se të votoi reforma. Pra ka qenë një protest e tij. Ka qenë disa deputet të cilëve ju shquar dhe mesazh që kemi diçka për ty, madje disa i kanë bërë publike. Kemi edhe diçka për ty që nëse nuk e voton ne mund t'i nxjerrim. Pra ambasadori Lu në atë kohë hoqi deri diku atë kostumin e diplomatit sepse u konsiderua e vetmja zgjidhje për të rikthyer besimin e popullit, për t'i dhënë zhvillim vendit, për t'i dhënë zhvillim investimeve e të tjerë. Problemi është që çfarë erdhi më mbrapa? Të gjitha institucionet të drejtësisë që u krijuan OMN-ja, verifikimi pastaj i pasurisë që erdhën ekspert nga jashtë, ishte Obdati, ka qenë një ekspert belgi i cili ka patur dhe shumë kritika ndaj tij nga një pjesë e prokurorëve që kishin edhe gjykatësve që ishin të lidhur me politikën. Aty, por gjithashtu dhe hartimi draft dokumenteve që ishin një pjesë të mbështetura nga Open Society, bëri pra shoqëria hapur e Sorosit, që financoheshin disa drafte dhe strategji nga kjo organizatë, bëri që opozita ti të humbë të vrullin e fillimit. Dhe aq më shumë kalonte koha, aq më shumë ishin ekspertë, të cilët një pjesë edhe financoheshin vetëm nga Sorosi, opozita e çoi në qasje mbrojtëse. Dhe këtu pastaj unë mendoj që opozita bëri gabimin sepse mungoi, siç mungoi në reformën territoriale, siç mungoi në zgjedhjet djegje e mandateve të tjerë, këtu filloi gabimi i opozitës para gjykimi që në gjenezë i krijimit të gjithë këtyre drafteve dhe më pas miratimi të këtyre organizmave që janë kritikuar dhe nga juristës se janë organizma mbi organizma që kontrollojnë njëri tjetrin. Pra, janë dhe organizma që ndoshta janë më shumë se mund të jetë nevojshme. Por opozita filloi të tërheqen nga prania në këto komisione, nuk çonte me ekspert, nuk merrte me informacione dhe në të vërtetë edhe filloi e kritikoi. Filloi një betejë të hapur me shumë pjesë të që vinin nga me këto drafte që më pas merrin në formë ligjore. Kujtojmë betejën që ka patur Partia Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike me Ardian Voranin, kur zoti Meta ishte në presidencë, pra filluan që krisjet me Sokol Sadushin, qartë, i cili u zgjodh, pra kishte shumë divergjenca, por edhe këtu zoti Rama ka të drejtë, pra është një reformë e cila ka marr votat e Partisë Socialiste. Po. Por nuk është një reformë që kontrollohet nga Partia Socialiste. Unë e shikoj më shumë një qasje. A do donin ta kontrollonin socialistët? Po çdo parti. A do ndonte ta kontrollonte zoti Rama? Çdo parti politike. Në këtë situatë. Çdo parti politike me duke parë që është një SPAK i cili tashmë ka hapur kutinë e Pandorës, të gjithë do duan ta kontrollojnë tani.
Unë nuk jam i sigurt nëse i kanë bërë llogari. Nëse arrin ta kontrollojnë apo jo. Nëse e arrin ta kontrollojnë, po kanë qenë të sigurt që do shkonte kaq lart SPAK që të futesh ndoshta që në fillim. Por që një vesh, unë besoj që një vesh duhet ta kenë atje, duhet ta kenë. Por këtu nuk përjashtoj asnjë pal politike. Okej. Okay. Qëndrojmë dhe njërë, këtu do të kalujmë në pjesën e fundit pas pak. Në mbeten fakt pak minuta për të folur për çështjen e marrëveshjes midis zotit Rama dhe zonjës Meloni. Publicitet rikthehemi. Kryeministri i Italisë Giorgia Meloni do të çojë në kuvend marrëveshjen e arritur me kryeministrin Edi Rama për ngritjen e dy qendrave pritëse të refugjatëve në Lezhë. Marveshja kanë gjallur debate si në Itali ashtu edhe në Shqipëri, ndonëse si Rama ashtu dhe Meloni e kanë mbrojtur atë, duke u shprehur se marveshja është në përputhje me konventat ndërkombëtare. Pro marveshjes ka dalë edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili thotë se Shqipëria shpejt do të jetë antare Bashkimit Evropian, dhe për këtë arsye, vendet e Unionit mund të bashkëpunojnë edhe me të për të luftuar migracionin e parregullt. Megjithatë, polemikat duket se do të vijojnë, pasi dokumenti do të duhet ratifikohet nga parlamentet në të dy vendet. Partia Demokratike në vend ka kërkuar interpelancë me kryeministrin Edi Rama për marrëveshjen e nënshkruar me Italinë për emigrantët, ndërkohë kanë njoftuar se do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese për të vlerësuar përputhshmërinë me ligjet dhe kushtetutën e vendit. Opozita italiane nga ana e saj e ka kundërshtuar marrëveshjen Itali-Shqipëri për emigrantët, duke cilësuar qendrat e ardhshme të menaxhuara nga Italia në territorin shqiptar si Guantanamoja italiane. Por kryeministri Edi Rama në një intervistë për median italiane TG2 tha se Shqipëria nuk mund të ofrojë zgjidhjen e çështjes së migracionit, por mund të jap një dorë nëse funksionon mirë. Nuk është Guantanamo. Do të jetë një qendër pritjeje, siç parashikojnë normat e Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk mund të ofrojë zgjidhjen e çështjes, por mund të jap një dorë nëse funksionon mirë. Këshilli i Evropës ka reaguar gjithashtu për këtë marrëveshje. Në deklaratën e komisioneres për të drejtat e njeriut në Këshillin e Evropës Dunja Mijatovic, ngrihe shqetësime mbi ndikimin që do të ketë zbatimi marrëveshjes për të drejtat e njeriut të refugjatëve, azilkërkuesve dhe migrantëve. Eksperti i njohur i migracionit Ruth Kopmans në një analizë për Deutsche Welle tha se marrëveshja Meloni-Rama do të ishte diçka historike, por ai vuri në dukje se fakti që marrëveshja Rama-Meloni është një marrëveshje bilaterale, ekziston rreziku i një migracioni dytësor, që do të thotë se azilkërkuesit e refuzuar mund të përpiqen të kalojnë kufirin dhe të kërkojnë sërish azil në një vend tjetër të BE-s. Sipas marrëveshjes, porti i Shëngjinit do të shërbejë si pikë par kontakti për grumbullimin e të dhënave. Më pas migrantët do të transferohen në qendrën e pritjes në Gjadër, ku do të nisin procedurat ndaj kërkesave për azil, të cilat do të duhet përmbyllen brenda 28 ditëve. Të gjitha shpenzimet do të merren përsipër nga pala italiane. Ndërkohë numri maksimal i emigrantëve që do të pranohen në një muaj do të jetë 3000 persona. Mirë, kemi ardhur në pjesën e fundit, jemi në 5 deri në 7 minuta dhe mbeti shumë shkurt për këtë, po ju premtoj që do e risjellim këtë panel për të folur më gjërësisht në lidhje me marrëveshjen. Megjithatë, Arlind, shkurtimisht dua një opinion tëndin dhe le ta quajmë një hapje të bisedës në një panel të ardhshëm në lidhje me marrëveshjen, e cila për hir të vërtetë zurin befasi italianët, zurin befasi shqiptarët, zurin befasi po duash të majtën europiane, e cila ka një lloj çarjeje në lidhje me qëndrimin ndaj Ramës si kryeministër, e kështu me radhë mund të flasim. Një opinion i yt për këtë. Sot duket për herë të parë mbas 8-9 ditësh, zoti Rama ka zgjedhur të flasë shqip për këtë marrëveshje. Domethënë kanë kaluar 9 ditë, ku është një televizion paralel me ne duket tani. Edhe është hera parë, pasi ka folur disa herë në italisht, në televizorët italiane, ka sqaruar publikun italian, ka kërkuar mirë kuptimin e italisë e gjithçka, dhe nuk ka dashur pra si moment sqaroj popullin që pretendon se e përfaqëson. Ky është një problem. E dyta, kjo marrëveshje duhet kundërshtuar jo në terma racist, jo në terma të frikës nga refugjatët, po duhet kundërshtuar si cënuese e dinjitetit të shtetit shqiptar, e sovranitetit të shtetit shqiptar, dhe në emër të shkeljes të drejtave të refugjatëve. Refugjatët po sillen në Shqipëri në mënyrë që procesi mbikëqyrjes për respektimin e drejtave tyre të jetë më i dobët, sepse gjykata italiane dhe kushdo tjetër faktor që mbron refugjatët në Itali nuk mund të ketë njëjtin akses si në territorin italian, ashtu edhe në territorin shqiptar. Nga ana tjetër, marrëveshje të tilla. Ky është një rrezik potencial që shikoj. Një rrezik. Dhe fundja Italia do t'i sjellë në Shqipëri pikërisht për t'i përzën një orë më parë, pa respektuar
detyrimet që vinë nga drejta ndërkombëtare. Po, po nuk i po i dha ekspulsim prapë gjë e parë që do bëj, do i çojnë në Itali, nuk i çon dot në. Problemi është që nëse refugjatët do ishin në Itali, do ishin më të thjeshtë i drejtoheshin gjykatës italiane, të kontaktonin avokatin italian e shumë çka tjetër. Këto marrëveshje janë nënshkruar. Disa vinë aty të shohim sa do ndodh. Këto marrëveshje janë nënshkruar deri më sot midis dy subjekteve. Midis një shteti zhvilluar ekonomikisht dhe demokratik dhe një shteti pa zhvilluar ekonomikisht dhe me deficit demokratik. Një marrëveshje e tillë ka lindur Britania e Madhe me Ruandën, Italia Bashkimi Evropian me Libin dhe me Tunizin dhe Australia me disa qytete shtete i ishu i kshu, të cilat fakt për shkak të presionit që ka pra, në me drejtat. Janë marrëveshje në shkelje të konventave ndërkombëtare për drejtat e njeriu, për drejtat e refugjatëve dhe praktikisht zoti Rama e bën këtë gjë për t'i bërë një nder politik zonjës Meloni, në kurriz, po them dhe njëherë, të sovranitetit të shtetit shqiptar që lejon ekstra territorialitet, në kurriz të dignitetit shtetit shqiptar, dhe në kurriz, le themi, të drejtave të refugjatëve. Refugjatët nuk kanë synim Shqipërinë, gjë e parë që do bëjnë kur të vinë në Shqipëri, do tentojnë të arratisen një orë më parë, dhe të çajnë tashmë me rrugë toksore drejt Bashkimit Evropian. Atë që nuk e arritën dot me rrugë detare, do tentojnë ta arrijnë me rrugë toksore. Dhe problem i madh për Shqipërinë do të jetë fakti që trafikantët e refugjatëve do nisen nga Shqipëria. Kjo marrëveshje nxit dhe fuqizon paradoksalisht krimin e organizuar shqiptar që përveç trafikut të kokainës e gjetje, të trafikojë dhe njerëz. Ne do kemi krim të organizuar më të fortë, më të pasur, me shumë ndikim politik, me më shumë kapacitete për të krijuar ortakëri me partitë politike dhe me qeverinë radh par, me më shumë kapacitete financiare për të blerë zgjedhjet, për manipuluar votën e kështu me radhë. Pra ky është i problemi i gjithanshëm, por që në asnjë moment nuk duhet kundërshtuar me logjikë dhe me tonin raciste. Kush e kundërshton me logjikë me tonin raciste, është duke i bërë një çeder të madh kauzës dhe duke i hedhur një padashi komandare shpëtimi zotit Rama. Zyla, unë me gjithë respektin mendoj që Arlindi po paragjykon shumë halka në atë që thot, në mendimet e veta, dhe sepse nuk është se po vjen një kompani private dhe po ndërton një strukturë procedurash administrative dhe tani dale se s'kemi mekanizma juridik apo mbrojtje apo nuk do lejohen avokatët nga Italia të vinë, për kundrazi do fitojnë ca param tepër se ndoshta do marrin të dietat apo do si thua do vënë çmime më të larta. Unë besoj që thelbi i çështjes, siç mund ta kuptojmë edhe nga fjalët e kancelarit gjerman, është ky. Është padyshim mund të ketë opinione si ai Arlindit, nëse nuk do të kishim do kishim probleme si vend. Paragjykue sepse jo, edhe kjo është një mënyrë e të bërit politik, në një skepticizmi është i shëndetshëm, por në qovë se kancelari Gjerman thot, dhe unë beso që kjo është një garanci e thënë nga dikursi a i, që ne do të shojmë dhe do shikojmë ato shqecimin Arlindit, pra që nëse ka apsira ku shkelen të drejtat e njeriu, dhe pa dushim, nëse do ketë një vendim e një struktura, po vetë Bashkimi Evropian, do t'i kërkoj Italisë të heqë dorë nga kjo marrëveshje, atëherë nuk do jetë Shqipëria që thotë jo, do ta bëjmë sepse kështu themi ne. Natyrisht do zbatohet çdo lloj vendimarrje nga Bashkimi Evropian. Por për momentin kemi këtë, kemi kërkesë për ndihmë nga një vend i Bashkimit Evropian, kërkesë për hapësira për të ndërtuar mjedise për të rritur kapacitetin e tyre si vend, për të bërë procedurat ndaj emigrantëve të palishëm. Dhe unë nuk besoj që duke mos ia dhënë ti hapësirat i ndihmon emigrantët, sepse po të jenë në Lampedusa ata do mund të arratisen kollaje, do jenë në Bashkimin Evropian, kështu që le ti lëm se kjo është logjika, po ta çosh deri në fund. Pra, lëri në Itali se të paktën po të arratisen në Itali, do jenë në një vend të Bashkimit Evropian dhe nuk do mundohen që të kalojnë pasaj në rrugë toksore. Po ndaj të thash, ndaj të 80% arratisen. Dakor, ndaj 20% them brap gjithmonë, 80% arratisen, mundo që në atë se simbatin njerëz në zor. Ka një lloj paragjykimi sepse ne po e marrim të mirëqen që do ketë dështim të sigurisë, si thua, edhe ata do vinë edhe do arratisen. Nuk besoj kolegu ynë Blendi Ferziu ka një gjë të bukur që thot që nuk është problemi në Shqipëri nëse vinë emigrantët, por sipas ti nuk ka shumë emigrantë që duan të vinë në Shqipëri dhe unë kështu që gjykoj që nuk është se
do tentojnë ata të aratisen duke pasur parasysh edhe e kuptoj se çfarë thua që do ikin, do tentojnë ti nga Shqipëria, por do bëjnë, punojnë fasonerin në Shqipëri, çfarë bëjnë? Jo, atëherë ideja është kjo, për 300.000 lekë, çfarë bëjnë? Nëse nuk paraqyjojmë, e përsëris, paraqyjimi mund të jetë më si i shëndetshëm, por nëse marrin të mirëqen atë që po na thuhet, është kjo që ata do kenë një procedurë që parashikohet. Pra, nuk është se po të shkojnë në Itali. Na hidhin në Tunizin 91-shin. Ti merrin emigrantët shqiptar. Asë mos i pranoni, asë mos i ktheni në Shqipëri, po thotë ju çem çik në Tunizi, mund të ishte në anën tjetër të Afrikës, edhe ktheuni pastaj me kodiun, se si në fund tuaj. Po, ky është problemi i madh. Procedura dhe në qoftë se ti shkon në Itali, atje prap do rish në struktura pritse. Ashtu siç ka ndenjë dhe familjarët tan. Dhe ajo që thot Albani që ndron që në momentin që mbarohet, një mbaron një periudhë kohore, zonja Meloni ka 28 ditore, ata njerëz janë prap në, pra ata nuk dalin kur nga juridiksioni italian. Edhe duke qenë në Shqipëri, në mënyrë në aspektin administrativ dhe juridik, ata nuk dalin nga juridiksioni italian. Pra ata edhe kur vinë aty janë në një vend juridikisht dhe në mënyrë administrative të barazbleshur me me Lampedusën. Pavarësisht se fizikisht dhe në momentin që mbaron 28 ditë apo cilat do jenë procedurat, Italia merë për sipër, se nuk besoj që Italia po ndërton këtë strukturë për të mbajtur vetëm 3.000 njerëz gjithë vitin. Sepse ajo tha vetë që synimi ynë është që të mund të procedojmë. Që do me thënë, që në fund të ditës ata ose do kthehen në Itali, ose do meren masat që do meren. Dhe e përsëris, unë besoj që shqetësimi Alinit është sinqert, edhe këtu tani realisht për tej politikës, qoftë ndërkombëtare apo qoftë vendase, por unë besoj këtë gjë që strukturat ndërkombëtare të drejtë të mbrojtjes së drejtave të njerëzit janë të mjaftueshme për të na dhënë një përgjigje. Pra, unë besoj këtë gjë, pra që në qoftë se prisim se Shqipëria nuk është vendi i përshtatshëm, se shikoni rastin e Tunizis, shikoni Libin, shikoni Naraun, ti përgjigjen konkretisht te kjo pikë që thotë. Ka një problem këtu. Meqense përmendi edhe Ruandën. Në sistemin gjyqësor britanik, problemi i Ruandës, e dinë çfarë terreni kundërshtohet, nëse është apo jo Ruanda a safe third place, pra nëse është një vend i sigurt. Dhe unë besoj që ne të paktën këtë e kemi. Nuk e kemi këtë dyshim, nuk besoj që do ketë gjykata italiane që do thonë orë ky vendi ku ven qindra mira italian për pushime është apo s'është një vend i tretë i sigurt. Kështu që dhe kjo ishte argumenti edhe në rastin e Ruandës, ky ishte argumenti juridik. Ndërsa sa i përket pasaj sovranitetit është shumë e thjeshtë, ka dyshime në lidhje a shkelet apo jo drejtat e njerëzit. Alban, shkelet kanë vlerë shqiptare, sa i përket emigrantët kanë gjithashtu objeksionet e tyre në lidhje me këtë lloj praktike. Por nga ana tjetër kemi çfarë do thot ajo që the ti? Çfarë do thot Bashkimi Evropian, një sinjal gjysmë pozitiv mund të quajmë dha Scholz në lidhje me këtë, do të shikojmë se si do shkojë kjo punë. Pra, ndërkohë duhet bashkëpunim. Ka një gjykatë sipërore e cila do vendosë. Mund të shtoj diçka për gjykatën. Sa i përket për ta mbyllur, Se sa i përket sovranitetit, se në fakt argumenti tënd po i përgjigjem, nuk besoj që ka lëkundje të sovranitetit, për sa kohë është vetë shteti që ndërmerr një vendim politik. Kapitulacione, quhesh ndikur. Edhe i merrni fuqitë të mëdha evropiane në Perandorinë Osmane, në Kinë, në Shqipërinë e Kosovut, kështu që pra ekstraterritorialitet. Shteti yt nuk merret dot me shtetasit e huaj që janë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Këto janë shenja të disfatit. Nuk është puna se erdhën ata aty dhe kanë bërë edhe sovranitetin dhe territorin. Bashkimi Evropian po na jep lek për ndërtuar shkolla, ne mos japim territor për të sjellë emigrantë. E di ku bëhet ekstraterritoriali? Se u interesova. Bëhet në rastin e ambasadave, diplomatëve, bazave ushtarake ose institucione ndërkombëtare. Për shembull, ndërtesa OKB-s në New York është ekstra territorialitet. Më kupton? Duhet të them diçka të fundit për gjykatën e apelit anglisë sepse po japin shenjë që duhet ta mbyllë edhe Letova drejt vendimit. Diçka thoshin ata, i vendi i tretë duhet të jetë i sigurt dhe mbi gjitha vendi refugjat duhet të ketë një lloj lidhje me këtë vend të tretë. Në refugjati që vjen nga Afrika nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë. Nuk është Shqipëria alternativa e dytë, e tretë apo e katërt. S'ekziston fare për të Shqipëria. Do të thotë, ne jemi një vend shumë më i ngjashëm me vendet nga nisën refugjatët, prandaj edhe shqiptarët me 10 mijëra ikin çdo vit nga Shqipëria, sesa me vendin ku duan të arrinë refugjatët. Këtë do të them. Dhe qeverit mbaje, le të them në mënyrë jo diplomatike. Sepse zgjodhi Shqipëri Italia. Dua të them në mënyrë komplet jo diplomatike. Fatkeqësisht, ekzekutivët, qeverit, për shkak presionit të opinionit publik ose për shkak faktit që drejtohen nga forca raciste, ekzekutivët nuk duan t'ia dinë fare për drejtat e refugjatëve.
Për fatin e mirë të refugjatëve, në këto vende ka gjyqësor të pavarur. Dhe shpresa refugjatëve është gjyqësor i pavarur në Itali, në Angli dhe kudo. Kjo është shpresa e tyre, nuk është zonja Meloni apo zoti Scholz. Edhe njëherë, e ka më të vështirë ta ushtroj, e ka më të vështirë ta ushtroj gjyqësori italian, avokata, janë gjithë kusht tjetër. Ku duhet të mbetet për të parë? Arbër, të lutem, shkurt në Italia ka, me sa kam parë disa statistika, ka diku 170.000 emigrantë palishëm që futen pothuajse çdo vit. Pjesën më madhe e tyre shqyrtohen dokumentacioni për azil ose për dokumente të tjera leje qëndrimi, dhe më pas ata lihen të lirë. Po thuaj se asni nuk kthehet pas. Kështu që e njëta gjë mund të jetë edhe në Shqipëri, nëse do kemi, pra kalon 30 diçi, kapaciteti do jetë jo më shumë se 3.000 persona në të njëjtën kohë, pra mund të ikin 1.000, mund të vinë 1.000, po nuk do jetë diskutimi kryesor që është, unë mendoj që 3.000, ose dhe po themi 36.000 në vit që mund të shkojë, po që 3.000 do jenë konstant atje, është një shifër shumë e vogël në 170.000. Unë besoj që Shqipëria është përdorur në rasin konkret për të krijuar një precedent i cili mund të përhapet edhe në vende të tjera të që nuk janë pjesë të Bashkimit Evropian, sepse 3.000, 170.000 janë shumë pak. Nuk përbën ndonjë lehtësim i madh për Italinë. Dhe për të thënë diçka tjetër, i vetmi problemi i madh që ne kemi me këtë marrëveshje, unë paktën, është që është mbajtur gjithçka në terr. Dhe ne ende nuk e dimë ende sot e kësaj dite. 3.000 për Italinë janë shumë pak. Po për Lezhën janë shumë, a mund të ketë impakt social në zonën e Gjadrit, a mund të ndikojë negativisht në turizëm, sepse është një zonë që jeton me turizmin, zonë e Shëngjinit vetëm turizmin ka dhe bujësi, nuk ka gjë tjetër. Pra, a do ketë impakt social, ekonomik e tjetër? Në ekonominë e zonës. Këto nuk i dim. Tani marrëveshja, faktikisht, unë e kam lexuar marrëveshje, jam i bindur që ajo do kalojë në parlament, pa tjetër. Parlamentin ton? Ton. Se do kalojmë parlamentin Meloni ton. Meloni do të çojmë parlamentin e saj. Po, edhe ne do të çojmë parlamentin ton. Kështu që un vlerësoj që është i garanci edhe kjo që do vëjmë parlament dhe nuk do të nuk ngjelet me ajo e mbyllur dhe e fshet. Por ç'a shoh në këtë marrëveshje? Në këtë marrëveshje un shoh një gjë. Dhe këtë nuk dua ta minimizoj, po në rastin konkret Shqipëria në këtë marrëveshje vetëm ka, domethënë, fiton benefite të mëdha. Dhe asin gjë nuk mbet, Shqipëria. Qa fiton? Në radhë parë fiton atë që ne, me fqinjët, si që kemi Italin, kemi mardhenje të jashtë zakonshme. Të tilla që në ndodhen dhe undodhemi. Në amuarën 1 milion, kur vjen puna që edhe ata duam të bëjmë dhe ne një ndera tyre në këtë kuadrë, ua bëjmë, e para. Pra, tregon miqësinë. E dyta, kjo është një loj, do më thënë, stërvitje, që do veshë Bashkimin Evropian, do të mësosh dhe me refugjat. Vëse do të vinë ty nesër, do jesh vendi Bashkimit Evropian, do të vinë. Edhe ne faktikisht ditë për ditë na vinë refugjat këtu në Shqipëri. Sa do vinë aty në gjatër, ne na kanë ardhur për një vit, na kanë ardhur në Shqipëri, se futen në Greqia, në Maldive të tjera dhe ikin rrin ca ditë këtu ata, edhe pastaj ikin, jo? Dhe këta sa rrin këta që vinë që andeja, një 30 ditë vën që rrin. I mbajmë jo në Gjirokastër, a Gjirokastër vinë fjerë e tjera, 30 ditë. Dhe okay. Këta, faktikisht 30 ditë do të rinë këtu në këtë. Dhe ajo që mua, do më thënë, them që është zhurëm prazgje, është fakti që të gjitha llojet e detyrimeve këtu janë italiane. Ne s'kemi absolutisht asë një loj përgjegjësie prazgje, përveç se i mbajmë atje, u kemi dhe në tokën me qira, nuk kuptimin e vërtet fjalës, kemi dhe një tokë me qira, e kemi repartu shrakit, i ruajmë dhe nuk i lem të ikin e tjera, por çdo lloj veprimi që do bëhet, është italian. Okay. Gjyqet janë italiane, gjyqet. Po gjyqet e kështu themi për gjykatën e apelit të apo shajmë po themi na Konispoli, ai qytetari si do vinë në gjykatën e Tiranës tani, e njëjta është. Na Italia, këy do vinë gjyqtarët dhe do bëjnë gjyqet këtu, nuk kemi asnjë gjë. Kemi vetëm fitime plus financiare. Do kemi rast, do flasim prap në lidhje me këtë çështje. Falenderoj Arlindin, falenderoj Idajetin, falenderoj Julianin, falenderoj Arbrin, falenderoj Fatos Mahmutain që i kishim në pjesën e parë nëpërmjet Skype-it. Juve që na ndoqët, do të rishihemi të njëjtën në orën 21. Deri atëherë, ju uroj të gjithëve natën e mirë, miru pafshim.